Kryeministri Edi Rama për krimin e një shteti sovran Bektashi në Tiranë shoqërua me ironi mbi rolin e policisë gjatë raportimit të ministrit të brendshëm në Komisionin e Sigurisë, ndërsa kreu i Lirisë, Partisë së Lirisë Ilir Meta e konsideron si një shashk për të larguar vëmendjen e opinionit publik nga aferat korruptive si dhe të pakonsultuar me askënd. Ndër të tjera në vim në ditarin e pasdites ju ftoj të ndiqni. Sali Berisha dhe Jamar Bërmaltezi do të paraqiten sërish të mërkurën në SPA, ku prokuroria do të komunikojë zyrtarisht akuzën për korrupsion në çështjen Partizani. Vajza e kreut Partisë Demokratike në një konferencë me avokatët mbrojtës thotë se akt akuza ndaj babait të saj është një dekorat pasi ka bërë vettingun 30 vjeçar të pasurisë dhe të familjes së tij. Pagesat cash do të kufizohen deri në shumë 750 euro, vendimi i qeverisë pritet të zbatohet brenda vitit 2026. Këto masa merren për të ulur parat jashtë bankave pasi lënë hapësira për informalitet dhe pastrim parash. Udhëhesit botror janë mbledhur në New York për të marrë pjesë në Asamblenë e Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. OKB miratoi të ashtuquajturin Pakti së Ardhmes që synon adresimin e sfidave të shumta të shekullit, nga konflikte tek ndryshimet klimatike deri tek të drejtat e njeriut, pavarësisht kundërshtimeve të një grupi vendesh të udhëhequra nga Rusia. Izraeli ka nisur valën më të gjerë të bombardimeve ajrore kundër Hezbollahut në Liban. Rreth 200 persona kanë humbur jetën. Izraeli thosë se kishte pralajmëruar banorët të evakueshin përmes mesazheve, por autoritetet libaneze flasin për luftë çfarosjeje. Përshëndes të gjive, vazhdojmë së bashku këtë transmitim të drejt për drejt si çdo pasdite në ekranin e A2CNN, unë jam Bruna Çifligu. Ilir Meta e konsideron si shashk për të larguar vëmendjen nismën e kryeministrit Edi Rama për krimin e urdhrit sovran të Bektashive në Tiranë, që do të krijonte një shtet brenda shtetit shqiptar. Meta akuzoi Ramën se ka grabitur pronat e Bektashive dhe kjo nismë e tij mund të kthehet në një precedent rrezikshëm në rajon. Nismën e kryeministrit Edi Rama për krimin e një shteti sovran Bektashi në Tiranë, presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta e konsideron si një shashk për të larguar vëmendjen e opinionit publik nga aferat korruptive, si dhe të pakonsultuar me askënd. Gjatë një konference për mediat, teksa akuzon Ramën si grabitës të pronave të Bektashive, Meta tha se kjo nismë bëhet për efekt elektoral. Hodhi idenë për krimin e shtetit sovran në mënyrë tërsisht të njanshme, të pakonsultuar, të paqartë dhe në kundërshtim me frymën e kushtetutës që sanksionon se Republika e Shqipërisë është shtet unitar dhe i pandashëm. Kjo është një shashk njëkohësisht për të larguar vëmendjen nga skandalet dhe aferat e tmerrshme korruptive. Presidenti i Partisë së Lirisë shtoi se nismat për të promovuar tolerancën fetare janë të mirëpritura, nuk mund të keqpërdoren për agjenda elektorale, pasi mund të kthehen në precedent për ndryshimin e kufive. Kur nuk janë të konsultuara, të mirë strukturuara dhe kur rrezikojnë të kthehen në një precedent të rrezikshëm për rajonin ton, ku ende ngelojnë idetë ogurzeza dhe fantazmat e ndryshimit të kufive, një nga nxitësit kryesor të cilëve ka qenë dhe mbetet Edi Rama, me qëllim destabilizimin dhe cënimin e stabilitetit dhe paqes të arritur me aq shumë gjak dhe sakrifica. Më herët për nismën e kreut të qeverisë ka reaguar dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, i cili po ashtu e konsideron si mas të Ramës për të larguar vëmendjen nga skandalet qeveritare, si dhe u bëri thirrje besimtarëve Bektashinj që të bëjnë kujdes për të mos u keqpërdorur. Katër kandidatë në garë për drejtimin e policisë së shtetit janë skualifikuar. Lajmin e bëri të ditur ministri i brendshëm Ervin Hoxha para deputetëve të opozitës në Komisionin e Sigurisë, ku nuk mungoi edhe ironia lidhur me krimin e shtetit sovran të Bektashinjve. Përballja me deputetët e opozitës për ministrin e brendshëm nuk kaloi dhe pa nota ironie. Demokrati Ervin Saljani përmendi historinë pas planeve për krimin e një shteti të pavarur të urdhrit Bektashi në Tiranë. Duke i u drejtuar Hoxhës, ai e pyeti a do të ketë polici në këtë shtet të ri, pasi në territorin shqiptar policia e shtetit nuk ka autoritet, pasi krime dhe vrasje ka kudo. Besoj që dhe kolegët do e japin që të ketë autoritet dhe të ketë shtet i ri. Policia e shtetit. Me qenë se nuk ka autoritet në territor, ta ketë të kjo. Unë jam sot para jush si ministri brëndshëm
dhe përgjegjës i institucionit më të lartë sigurisë në vend. Unë nuk jam as gazetar, as deputet, dhe nuk e kam këtë përvojë në jetën time të mëparshme. Jam këtu me një mision të caktuar brenda kornizave që më jep ligji dhe do t'ju përgjigjem çdo pyetje me korrektsin dhe integritetin që më cakton detyra. Sa i përket drejtorit të ri të përgjithshëm të policisë, ministri i Brendshëm Ervin Hoxha tha se 4 nga kandidatët për drejtori janë skualifikuar. Ktu gjendja policisë, Hajrullaxhi Vini, Estrad, Nejtan Albati. Ju e keni në drejtor. Të lutem zotin Noga, ju lutem paguhet nga krimi. Ata janë në gardhë ju sindalon. Jo, s'kam unë. Ilir Proda, ushtar i krimit thon infot mediatike. Në dijenin time janë skualifikuar 4 kandidat dhe procedura e përzjedhjes do të vijojë në ditët në vijim, i është dërguar institucioneve dhe agjensive të zbatimit ligjit shkres për konfirmimin e pastërtisë së figurës së kandidatëve, priten përgjigjet dhe në bazë të përgjigjeve komisioni do të vlerësojë kandidatin dhe më vonë do të vijojë intervistimi. Brenda kësaj jave ministri i Brendshëm do t'i propozoj Këshillit Ministrave kandidatin i cili do të jetë i aftë për ta fituar këtë garë. Të skualifikuarit në listën me 15 emra janë Samir Asha, Shemsi Premçi, Ibrahim Disha e Hajrullaxhi Vini. Ky i fundit u skualifikua pas publikimit të pamjeve në rrjetet sociale që dëshmonin sjelljen e pahishme ndaj institucioneve të drejtësisë në vend. Sipas ligjit, drejtori i ri duhet të jetë aktualisht funksionari i policisë së shtetit në detyrë dhe të ketë gratë rolin të mesëm drejtues. Ndaj Shemsi Prençi është skualifikuar, pasi nuk është në radhët e uniformave blu. Mes emrave në garë janë dhe drejtues aktual të disa departamenteve në policinë e shtetit. Mes tyre, Pëllum Seferi, aktualisht drejtori i departamentit të marrëdhënieve ndërkombëtare, Hidajet Faska i shefi i Interpolit, Rebani Jaupi, drejtori i departamentit për rendin dhe sigurinë publike, Neritan Nalbati, i cili aktualisht mban detyrën e drejtorit të departamentit për policinë kriminale, si dhe Skënder Hita e Ardian Çipa në policinë e Durrësit dhe atë të Gjirokastrës. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka hartuar rregullat për regjistrimin e migrantëve që duan të marrin pjesë në zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Sipas dokumentit, i cili pritet kaloj për miratim në Komisionin Rregullator, përcaktohet mënyra e regjistrimit, afatet si dhe elementet e sigurisë për të fituar të drejtën e votimit nga jashtë vendit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri publik rregullat për regjistrimin dhe identifikimin e migrantëve për zgjedhjet e ardhshme parlamentare. Në përmjet një projekt vendimi të hedhur për konsultim publik, KQZ bën të ditur afatet se kur fillon dhe përfundon regjistrimi i tyre. Zgjedhësi që dëshiron të votojë nga jashtë, paraqet kërkesë në mënyrë individuale për regjistrimin në listën e zgjedhësve që votojnë nga jashtë vendit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Afati për paraqitjen e kërkesës fillon 120 ditë para datës së zgjedhjeve dhe përfundon 68 ditë para kësaj date. Kërkesa kryhet përmes platformës elektronike të regjistrimit, e cila krijohet, mirëmbahet dhe përditësohet nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pyetja që ka shoqëruar debatet politike sa i përket votës së diasporës ishte vërtetimi se kërkesa për të votuar nga jashtë vendit nuk bëhet nga persona të tretë. Për këtë, KQZ ka futur tre masa paraprake që mundësojnë autentifikimin e votuesit. Paraqitja e kërkesës bëhet duke krijuar një llogari në këtë platformë nga vetëzgjedhësi. Krijimi i llogarisë dhe hyrja në të në vijim, sipas rastit, bëhet nëpërmjet përdorimit të tre faktorëve autentifikimi. Njëri prej faktorëve autentifikues duhet të jetë biometrik me njohje të fytyrës. Faktori tjetër është një kod unik i përkohshëm, gjashtëshifror, që i dërgohet zgjedhësit në numrin e tij të telefonit dhe email, si dhe faktori tretë është numri personal identifikimi i zgjedhësit dhe fjalëkalimi. Halka e fundit që përfundon regjistrimin është adresa ku do dërgohet fleta me postë. Kjo mund të përcaktohet përmes një akti pronësie apo kontrate qiraje, kontrate energjisë elektrike, ujit apo internetit, si dhe vërtetim nga organet e shtetit që provojnë se janë rezident në kampe migracioni, institucione shëndetësore apo të tjera të ngjashme me to. Dekreti për parlamentarët e 2025-s nuk është firmosur ende nga presidenti Bajram Begaj për të vënë në lëvizje administratën zgjedhore. Kodi zgjedhor përcakton se duhet të jetë një nga të dielat mes 15 prillit dhe 15 majit të 2025-s.
Të mërkurën Sali Berisha dhe Jamar Bërmaltezi të akuzuar për korrupsion pasiv rikthehen në SPAK kësa herë për të marrë njoftimi zyrtar të mbylljes së hetimeve, proces pas të cili dosja Partizani shkon për gjykim. Dy javë pasi mbërritën në SPAK për të njohur me akuzën zyrtare, Sali Berisha ka një tjetër mundësi për të përballur me prokurorët që e morën të pandehur për korrupsion. Ish kryeministri është ftuar këtë të mërkurë më 25 shtator nga struktura e posaçme për t'i komunikuar përfundimin e hetimit ndaj tij. Në të njëjtën ditë në SPAK është thirrur edhe i bashkëpandehuri, njëkohësisht dhëndri Jamar Bërmaltezi. Ndryshe nga komunikimi i akuzës, vënia në dieni për përfundimin e hetimit nuk kërkon domosdoshmërisht praninë të pandehurit. Kuptohet që vendimin përfundimtar e merr Berisha dhe Maltesi, po nga diskutimet paraprake me avokatët, ata kanë sugjeruar që nuk është e nevojshme pjesëmarrja e tyre në këtë seancë të mbylljes hetimeve. Në rast se ish-kryeministri zgjat të shkojë në SPAK, ai ka mundësinë për të dhënë shpjegime shtesë për çështjen, por këtë herë jo në cilësinë e personit nën hetim, por atë të pandehurit. Ajo që ne besojmë dhe rekomandojmë, po kjo mbetet në diskrecionin e Zotit Berisha, është fakti se të japësh shpjegime për para kësaj prokurorie e cila mëse 10-15 hera më shumë ka falsifikuar fakte që rezultojnë ndryshe në akte. Unë personalisht do të preferoja që shpjegimet të jepen në gjykat, publikisht, dhe jo në zyrat e SPAK-ut. Të hënën SPAK i njoftoi mbylljen e hetimit biznesmenit Fatmir Bektashi, i akuzuar si personi që korruptoi ish-kryeministrin përmes dhëndrit të tij Maltezi. Për llogaritë të hetimit të privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani, SPAK i komunikoi akuza 5 personave. Pasi të marrin DNA edhe për përfundimin e hetimit dhe të marrin akte në dorëzim, ata kanë 10 ditë kohë për të paraqitur kundërshti. Më pas SPAK e dërgon dosjen në gjykat, ku do t'i nënshtrohet filtrit fundor të hetimit, gjykimit paraprak. Kryeministri Edi Rama por merr pjesë në punimet e samitit për të ardhmen në asamblenë e përgjithshme të organizatës së Kombeve të Bashkuara. Atje është takuar edhe me presidentin turk Recep Tayyip Erdogan. Më shumë për këtë takim, se çfarë është diskutuar, unë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë nga Turqia, konkretisht nga Izmiri, gazetarin Sokol Brahaj. Sokol, përshëndes, faleminderit që jeni aty CNN sërish. Përshëndetje Bruna, është kasi. Sokol, fillimisht çfarë dihet më shumë rreth këtij takimi në New York? Për çfarë kanë diskutuar dy liderët? Po, Bruna, përëndësime zyrtare deri me tani përveç fotografive të bukura nuk është se kemi përëndësime zyrtare, por nëse e shofim ditën e mbrëshme dhe ditën e soqme median turke, pika kryesore që është folur, që dhe më thanë që ndosha duhet jetë folur në këtë takim, është që shteti Bektashi që të bëj Edi Rama në Tiranë. Kjo ka qenë jahona e ditës që mbrëm edhe ditë gatë të vazhdo në ditën e soqme. E gjithë media turke kanë fokusuar një vla i joni si që është Edi Rama, vla i Erdoganit. Në këta është folur kjo tema, por nuk është folur kjo temë. Normalisht nuk kemi të dhëna zyrtare, por prëndësimet zyrtare shumë të shkurtra që ishin për bashkëbisedimin, për nxjerrimin e marrëdhënieve turke shqiptare që janë në gradën shumë të lartë për të arritur të zhvillohen edhe më tej, për marrëdhënie ekonomike, po ashtu edhe për industrinë e armëve që Turqia tashmë dihet që i prodhon. Po, Sokol, edhe diçka për sa i përket, meqense kjo është çështje që është diskutuar më së shumti në mediat turke, diçka që edhe vetë kryeministri shqiptar e ka prezantuar gjatë fjalimit që e ka mbajtur në asamblenë e përgjithshme të OKB-s, një shtet bektashi brenda Shqipërisë. Konkretisht si e kanë raportuar mediat turke, si kanë reaguar, si e kanë cilësuar këtë ide, këtë nismë të kryeministrit shqiptar? Po, media turke në fakt në krye lajmet e tyre kanë thërë që Shqipëria ne e mori bektashizmin tonë dhe po bën një shtet, një Vatikan të vogël në brenda Shqipërisë ku 70% e popullit shqiptar janë musliman. Ajo që na përket neve, atë tashmë po e bën një shtet të vogël i cili do të jetë shteti më i vogël në botë rreth 17 dylim tokë në Mosgabovsha, Bruna. Edhe po, përse të na e mori ne? Përse na e mori ne?
do me thënë konkretisht si? Po, si që dje, dhe më tanë sekti i Bektashi ka lindur në Turqinë apër Ankaras dhe atje pasi Osmanlia në shekullin e 18 e mbyll jeniqerin o gjakun jeniqerive si që quaj në kërën e Turqinë. Normalisht që aktivitetit e Bektashizmet kanë qenë në Tiranë sepse vetë i largon nga Stamboli sultani asaj kohë dhe i emigron i qënë në Shqipëri, në Shqipëri, në Tiranë, në Sotë, ku në atë kohë normalisht Tiranë ka qenë një qytet shumë vogël dhe nuk ka qenë krye qytet apo një qytet i madh, që atjetë jenë normal, jenë totalisht në nënveshgim, sepse Bektashizmi, më thonë, lideret e Bektashian, dhe të në kjo që kërqit e kanë kësho, që një kanë dy lloj sekte të Bektashit, biles ka dhe që i quen tre sekte, ato që janë shite Iranit, janë shteti i Iranit, po ashtu edhe Alevit në Turqi dhe Bektashit në Shqipëri, po Bektashit ka dhe në Turqi dhe në Iran. Për këtë arsye, si pas turqve, dhe më thanë si pas teologve, profesorve, specialiste të këtyre temave teologike, thonë që Alevitët Turqisë është një sekt islam të i cili përket një klase në masave të popullit, kurse Bektashizmi është që përket masave intelektuale që vazhdimisht për shumë vite me radhë thuhet në si pas historianëve që se kush do bënte sultani i arshëm kanë vendosur Bektashin dhe për këtë arsye nëse shohim lidhjen tonë shqiptare me Bektashin është rilindja se tanë vezit prashit e shumë të tjere kanë qenë të këti sekti dhe për këtë arsye kur Turqia randëria Osmane ikë dhe formohet qyteti i ri Turk Republika Turqisë së Sotshme me në krye Mustafa Kemal Atatürk-un, ata ndalohen rreptësisht me ligje dhe me kushtetutë të gjithë sektet fetare, Bektashi dhe Alevit, dhe për këtë arsye dede babalarët e asaj kohe vendosin që të vazhdojnë ritmin e tyre, që të vazhdojnë sektin e tyre qoftë shpirtëror apo edhe politik në Tiranën e Sotshme, ku ende asaj që asaj dite janë të vendosur në Tiranë, pavarësisht se në 67 me mbylljen e feve në Shqipëri, dhe më thanë kërë gjyshat ajo në shkon në Amerikë, për pas në 10 e mrapan, vjen kjo. Dhe Turqia thot që Bektashizmi, sekti Bektashi, kanë lindur të këne dhe është jonë në përket neve, edhe pse Mustafa që më ratë tukë ka ndaluar atë, postnishi i Bektashive, është një terminologi në teologi që posnishi tyre është prapë në Haji Bektash Veli atë afër Ankaras dhe jo në Tiran në fakt nëse është ndaluar mund të ketë lindur në Turqi por nëse është ndaluar në Turqi atëre përse mendojnë se ua kemi marë përderisa kryegjyshata botërore është vendosur në Shqipëri sokol. Po, kryegjyshata botërore në fakt në terminologjin tonë në Shqipë, kryegjyshata botërore dhe me panga ana juridike në fakt kryegjyshata nga që ndalohet këto, është nga këto ka kaluar në Tiranë dhe kjo është de facto, si pas juridikut, por qeshtja e këti shtetit të ri në fakt, që thoi ne dhe bëhet një Vatikan i vogël, si që emërtoj në Turqit, është që unë para dy dekada kam bërë studime për këtë tema, në fakt për marrëdhëniet politike fe në Shqipëri dhe e shohim që këtu ka qenë një projekt që pas prindë zvidit në legislacionin shqiptar dhe si dhe mos më ardhe në Ahmet Zogut feja Bektashiane, feja Bektashiane këtë duat të cilësaj, dhe më thanë jo si sekt islam, por feja në vede, katolik, musliman, ortodoks dhe Bektashian dhe për këtë ka qenë një që studimet e tjera ka pasur, por vetë lukta dytë botërore e tjera nuk u bënë dhe ngeli si përse e jep tashme e dirama kjo, në fakt këtë tema nëse e shohim në shkrimet të shumë profesorve historian po dhe teolog të Turqisë kjo ka mbi 10 vite që debatohet. Po, është ka hershme si ide. Po, tani po bëhet publike nga kryeministri shqiptar. Dhe përse tani, Sokol?
Po, media turke, në fakt Bruna këtë shef nga problemet rajonale dhe globale që janë, si që dihet lufta Izraelit me Palestinën, me Arabët dhe në veçanti me Iranin, kjo le për të dëshëruar që a mund të kemi një strategji krejtë ndryshme që kokën e Bektashizmit të Shive dhe të Alevive të njëjtën kohë, a mund të transferojmë nga Teherani në një vend të tjetër. Kjo është e qeshja politika, këtu mësa jam në djeni për këtë temë, edhe Turqia nuk është shumë kundër asaj, sepse rivaliteti Iran-Turqi dhe më tanë në rajon, është një gjë ndosha dhe me e mirë për Turqinë nëse një koka e Bektashizmit, Alevizë dhe Shive të jetë në një vend tjetër, kur e quan mikve, janë shumë marrëdhënie më të mira se sa ka me Iranin. Qasja Ankara zyrtare është pozitive ndaj kësaj ideje, fakti që të ngrihet në Shqipëri. Jo, Bruna, deri tani asnjë prononcim zyrtar nuk kemi parë, vetëm këtë që po themon janë debat. Aspektin historik flasim, domethënë. Pritet dakord kur të ketë reagime zyrtare, por se si është qasja historike? Po, dhe më thënë nga në historie, Turqia nuk e ka njohur si krye gjyshat botërorë. Në fakt, edhe sa herë ka ardhë dede baba Reshad Parda, po dede baba Edmond Brahimaj në Turqi, është pritur, është për cilën me protokoll si dede baba dhe jo si kryetari i krye gjyshatës botërorë. Këtë Turqia ka pa, por e ndë prononcime zyrtare nuk kemi, por besoj që gjatë sa javë dhe të kemi edhe përëntime zyrtare si nga presidenca, po vetë presidenti, si nga shumë ministrat të tjerë, po ashtu edhe nga komunitetin musliman shqipë turk, që quhet Dianetu, por ende asë një përëntime zyrtare nuk kemi dhe i me tani. Në fakt, pakta janë edhe në Shqipëri, fillimisht të bë publike për mes medias amerikane New York Times, intervistës e kryeministrit shqiptar, dhe po ashtu, edhe fjalimi që a i ka mbajtur në New York, pritet me interes në fakt se qëfar do tjetë dhe prononcimi, reagimin zyrtar i Ankara zyrtare dhe për mes presidentit. Ka patur një takim e tyre me gjithatë mes tyre, me gjithatë se kurse të dërë tani nuk dje se qëfar është diskutuar. Për post kësaj, cili është qëndrimi i Ankara zyrtare presidentit turk për qasin që ka Shqipëria ndaj luftës Izrael-Palestinë? Në fakt, prononcime zyrtare janë pozitive me pa nga aspekti jo në shqiptarë, sepse si pas prononcime zyrtare turket nga presidenca, thuhet që Shqipëria, kryeministri ynë Vullaj Edi Rama, është në një rrugë me ne dhe nëse shohim edhe fjalimin që mbajti dje Edi Rama në atë në kombet e bashkuara, okej, jo me tonë shumë të ashpëra si kur Erdogani, por totalisht ishte i përmbajtje se fjalimi që dhe të bëjë nesër Erdogani, ku thotë që bota është me madhe se sa pesë antarë të këshidit të sigurimit, po ashtu edhe kombet e bashkuara të ashtu institucionin mërën, në tishëm me botë nuk je përgjigje asë një problemi, nuk është njënë të shuaj zjarë, nuk është njënë të japë ujë njërëve në për shumë këtë vendet e botës, dhe këshidit duhet një reform e madhe në kombet e bashkura, ku të zirohet edhe këshidit sigurimit jo vetën me pesë, për tjetë dhe më shumë. Përmbajtja, nga e që foli dje Edi Rama, për plus duke më njanuar shtetin Bektashi, ishte për të tuash e njëta literaturë Erdoganit, për pak mund të qua e në gjumë më europiane. E qartë, mirë, Sokol, falenderoj shumë për të intervist, për gjithë shka raportuam përsa i përket ides së kryeministrit shqiptar për ngritjen e qendrës së Bektashinve në Tiranë, por jo vetëm kaq, edhe për takimin që është mbajtur në New York. Faleminderit. Të kënaqësi, uroj një ditë të mbarë. Gjithashtu edhe për ne gjithmonë. Udhëheqësit botërorë janë mbledhur në New York për të marrë pjesë në asamblenë e përgjithshme të OKB-s mes krizave të shumëfishta globale. Sfida e tyre do të jetë të bashkëpunojnë jo vetëm për çështjet madhore, por edhe për modernizimin e institucioneve ndërkombëtare që u ngritën pas luftës së dytë botërore në mënyrë që të përballojnë kërcënimet dhe problemet e së ardhmes. E në këtë kontekst, OKB miratoi të ashtu quajturën pakti së ardhmes që synon adresimin e sfidave të shumta të shekullit, nga konfliktet tek ndryshimet klimatike deri tek
të drejtat e njeriut, pavarësisht kundërshtimeve të një grupi vendesh të udhëhequra nga Rusia. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres, i cili organizoi samitin për të ardhmen, e cilësoi atë si një mundësi që vjen një herë në një gjenerat për të rishkruar historinë njerëzore duke nxitur bashkëpunimin ndërkombëtar. Në versionin e miratuar, udhëheqësit u zotuan të forcojnë sistemin multilateral për të mbajtur ritmin me një botë që po ndryshon dhe për të mbrojtur nevoja dhe interesat e brezave të tanishëm dhe të ardhshëm përballë krizave të vazhdueshme. Izraeli ka nisur fushatën më intensive të bombardimeve kundër Hezbollahut në Liban, duke vrarë rreth 200 persona e duke plagosur me qindra të tjerë. Izraeli thotë se kishte prelemëruar banorët të evakueshin përmes mesazheve, por autoritetet libaneze flasin për një luftë shfarosjeje. Përshkallëzon rrezikshëm konflikti në Lindjen e Mesme. Pas një fundjave me shkëmbime të rënda zjarri, ushtria izraelite nisi valën më të gjerë të sulme vajrore kundër Hezbollahut të mbështetur nga Irani, duke e goditur njëkohësisht Libanin jugor, luginën e Bekas dhe rajonin verior pranë Siris. Avionët e Tel Avivit ndërmorën bombardime intensive në qytete e fshatra, duke goditur rreth 300 objektiv, siç pretendojnë. Sipas autoriteteve në Liban, rreth 200 persona kanë mbetur të vrarë dhe mbi 700 të tjerë janë plagosur. Më herët Izraeli u bëri thirrje civilëve të largohen nga zonat ku operon Hezbollahu, para se të nisnin sulmet e precizionit të lartë. I pyetur nga gazetarët për një inkursion të mundshëm toksor në Liban, zëdhënësi i forcave të mbrojtjes Daniel Hagari tha se do të bërin gjithçka të nevojshme për të mundësuar rikthimin e sigurt të qytetarëve të evakuar nga veriu i vendit në shtëpitë e tyre. Së shpeti, IDF do të angazhohet në sulme të gjera dhe të precizionit të lartë kundër objektivave terroriste, të cilat janë ngulitur gjerësisht në të gjithë Libanin. Ne këshillojmë civilët në fshatrat libanes të vendosura brenda dhe pranë ndërtesave në zonat e përdorur nga Hezbollah për qëllime ushtarake, që më njëherë të largohen për sigurinë e tyre. Kryeministri libanez akuzoi Izraelin për një luftë shfarosje dhe për një plan që synon të shkatërrojë fshatra e qytete libaneze. Ai bëri thirrje shteteve të fuqishme të OKB-s të ndikojnë për t'i dhënë fund agresionit. Por ministri i mbrojtjes në Izrael tha se sulmet do të vijonin deri në përmbushjen e qëllimit. Ndërsa në media po qarkullon lajmi për vrasjen e mundshme të kreut të Hamasit, Yahya Sinwar, IDF tha se nuk mund të konfirmojë as të mohojë vdekjen e tij. Garda Revolucionare Iranit urdhëron pjesëtarët të mos përdorin asnjë pajisje komunikimi me frikën e shpërthimeve të telekomanduara të ngjashme me ato në Liban. Sipas zyrtarëve të sigurisë të cituar nga Reuters, personeli po i nënshtrohet kontrolleve të rrepta mes shqetësimeve se mund të ketë infiltruar që punojnë për Izraelin. Frika për shpërthime të mundshme të telekomanduara, si ato që përfshin biperat apo radiot e komunikimit të përdorura nga Hezbollahun në Liban, kanë detyruar Gardën Revolucionare të Iranit të urdhërojë pjesëtarët e vet të mos përdorin asnjë lloj pajisje komunikimi. Burimet të cituara nga agjencia lajmeve Reuters bëjnë me dije se një operacion i shkallës së gjerë po zhvillohet nga Garda Revolucionare për të inspektuar të gjitha pajisjet dhe jo vetëm ato të komunikimit. Siç thuhet, shumica e tyre janë të prodhuara në vend ose të importuara nga Kina dhe Rusia. Irani është i shqetësuar mbi mundësinë e infiltrimit të agjentëve izraelit, përfshirë iranian të paguar nga Izraeli dhe po e nënshtron personelin ndaj hetimeve të imtësishme. Këtu përfshihen edhe kontrollet e llogarive bankare, si në Iran ashtu dhe jashtë vendit, e gjithashtu në historikun e udhëtimeve të familjarëve të personelit. Në një sulm të koordinuar, bipera të përdorura nga Hezbollahu shpërthyen rreth bastioneve të grupit militant të martën e kaluar. Një ditë më vonë, një akt i ngjashëm përfshiu radiomarset, të paktën 39 vetë mbetën të vrarë dhe mbi 3000 të tjerë u plagosën në sulmin që ju atribua Izraelit. Zyrtari i sigurisë që citohet nga Reuters refuzoi të jepte detaje se si personeli prej 190.000 personash i Gardës Revolucionare po komunikonte aktualisht. Për momentin po përdorim sistemet e koduara të mesazheve, mjaftohet të thotë ai. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky ka mbërritur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku pritet të prezantojë homologut Biden planin e fitores në luftën me Rusinë. Ai pritet të takohet edhe me kandidatët presidencial Kamala Harris dhe Donald Trump. Zelensky deklaroi se këtë vjeshtë do të përcaktohet fati i luftës.
Presidenti Ukrainas Volodymyr Zelensky ka gati ato që e quan plani i fitores dhe pritet t'ja prezantoj presidentit Amerikan Joe Biden gjatë vizitës së tij në SBA këtë javë. Zelensky ka thënë se ka ndërmend t'ja prezantoj planin edhe Kongresit dhe dy kandidatëve presidencial Amerikan, Kamala Harris dhe Donald Trump. Ky i fundit ka kritikuar më herët mbështetjen Amerikane për Ukrainën dhe ka vlerësuar Vladimir Putinin, e megjithatë ka sugjeruar se do të atakoj Zelenskin. Si pas kryeministrit hungarez Viktor Orban, i cili u takua me Republikanin në mars, ish presidenti kishte thënë se nuk do të jepte asnjë qindark Ukrainës nëse zgjidhej në nëntor. Vizita e Zelenskit në SBA në kuadër të asamblesë së përgjithshme të OKB-s përkon me përpjekjen e shtëpisë së bardhë për të përgatitur një paketë rendimash ushtarake prej 375 milion dollarësh për Ukrainën. Kemi mbërritur në Amerikë. Qëllimi kryesor është të fuqizojmë Ukrainën dhe të mbrojmë njerëzit tanë. Kjo luftë mund të fitohet me një paqe të drejtë përmes përpjekjeve globale. Plani fitores së Ukrainës do të jetë në tryezën e të gjithë aliatëve tanë. Kjo vjesh do të përcaktoj të ardhmen e luftës. Në deklaratën e bërë në prag të vizitës, lideri Ukrainas listoi tre elementë të planit të tij të fitores: donacione të tjera armatimesh, përpjekje diplomatike për të detyruar Rusin të pranoj paqen dhe mbajtjen përgjegjëse të Moskës për agresionin ndaj vendit të tij. Kievi po i lutet prej muaj SBA-s Britanisë së Madhe dhe aleatëve perëndimor të lehtësojnë kufizimet mbi përdorimin e raketave me rreze të gjatë në mënyrë që të godasë shënjestra në thellësi të Rusisë. Por Putin ka paralajmëruar se një hap i tillë do të konsiderojë pjesëmarrje drejt për drejtë aleancës ushtarake në luftë. I pyetur nga gazetarët të dielën nëse e ka marrë vendimin lidhur me çështjen, presidenti Biden tha jo. Partia në pushtet në Kosovë thotë se do të gjenden modalitetet e duhura dhe në kohën e dur që vendit të mos përjashtohet nga procesi i Berlinit. Opozita akuzon qeverinë se po e fut shtetin në sanksione dhe lista të zeza. Presioni nga Gjermania bëri që Kosova të reflektoj. Lëvizja vetëvendosje në pushtet sinjalizon se në afatin e duhur kohor do të gjenden modalitetet për të hequr masat e sigurisë ndaj mallrave serbe. Shefja e grupit parlamentar të kësaj partie, Mimoza Kusari Lila, tha se presioni gjerman ndaj Kosovës se mund të përjashtohet nga procesi Berlinit është i padrejtë pasi goditet më rënd nga vendet e tjera të rajonit. Kosova është në pritje, siç e dini, të skenerëve detaj, të cilët do të bëjnë skenimin e kamionëve apo mauneve që hyjnë në gjitha pikat kufitore, në veçanti për shkak të problemeve të sigurisë në atë pjesën veriore, dhe unë besoj që në afatet kohore do të gjendet modaliteti më i mirë që në momentin kur të kemi siguri të plot se mund të parandalohet çfarë do kontrabandimi ilegal nga ana e Serbisë për brenda territorit të Kosovës, mund të hiqet masa e sigurisë që po e rritheksoj është çështje e sigurisë kombëtare. Nga Partia Demokratike e Kosovës në opozite konsiderojnë qasjen e qeverisë të gabuar. Se kemi imaginu asnjëherë që përfundimi i mandatit të qeverisë Albin Kurtit e nxjen Kosovën të sankcionuar. Pra kjo ka qenë, kjo nuk besoj që i ka shkuar mendje dikujt ndonjë prej qytetarëve të Republikës Kosovës që përfundimi i mandatit të qeverisë Albin Kurtit e nxjen Kosovën të sankcionuar. Po fatkeqësisht këtu jemi. Nuk mund të presim atash edhe marrë, nuk mund të presim agjen zhvillimore dhe nuk mund të presim çështje ndryshe për këtyre njerëzve që na kanë prumë këtë situatë. Kritika të forta në drejtim të qeverisë Kurti u lëshuan edhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Kosova është blacklisted. Pra Kosova është nuk është formalisht në listën e zezë, po është në listën e zezë e secilës iniciativë rajonale, secilës iniciativë të Bashkimit Evropian, secilës listë arenë ndërkombëtare, në secilën iniciativë tek Amerika. Këto deklarata erdhën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit. Në këtë takim u caktua seanca plenare e radhës për të njëjtën e 26 shtatorit, ku në rënd ditë mes tjerash janë tre marrëveshje ndërkombëtare për shqyrtim. Tensionet në rritje në Europë, por dhe gare armatimeve po shtyn qeveritë të forcojnë kontingentin ushtarak. Shërbimi detyrueshëm ushtarak u eliminua në vitin 2008, por tashmë autoritetet po e rikthejnë, bëhet fjalë për Kroacinë, e cila e ka rikthyer shërbimin e detyrueshëm ushtarak 2 muaj trajnim dhe që do të nisë nga 1 janari vitit 2025. Po ashtu dhe qeveria e Serbisë ka nisur procedurat për rikthimin e shërbimit të detyrueshëm ushtarak në vend 13 vite pasi e kishte hequr atë.
ndërsa në Kosovë shërbimi detyrueshëm ushtarak nuk është përfshirë në programin kombëtar për mbrojtjen gjithëpërfshirëse, edhe pse ishte një premtim i fushatës parazgjedhore në vitin 2021. Një debat, një diskutim bëhet edhe për shërbimin e detyrueshëm ushtarak edhe në Shqipëri. Ne do të flasim në tërësi në përgjithësi për sa i përket shërbimit të detyrueshëm i detyrueshëm apo jo, do ta diskutojmë më tej gjatë një bisede në vazhdim me zotin Kadri Kastrati, shkomandanti i forcave të sigurisë së Kosovës. Zoti Kastrati, përshëndetje, mirë se vini në dy CNN. Përshëndetje juve dhe të rishikues tuaj. Për të folur për këtë çështje, e cila në fakt është kthyer edhe në një debat rreth domosdoshmërisë apo jo të shërbimit ushtarak. Unë bëra një prezantim të vogël për të kuptuar se çfarë po ndodh vitet e fundit kryesisht në rajon, disa vende po e rikthejnë atë, sikurse është Kroacia, Serbia së fundmi. Duke patur parasysh situatën gjeopolitike në Europë, situatën në rajonin ton. E shihni të domosdoshëm shërbimin ushtarak të detyrueshëm, zoti Kastrati? Fillimisht unë ju përshëndes ju edhe të rishikues të juaj dhe dëshiroj që të njoftoj të rishikues tuaj se me ordin e kësaj që vjen në pushtet një prej pikave apo prej premtimeve kryesore ka qenë që do ta vendos shërbimin e detyrueshëm ushtarak në Republikën e Kosovës. Mirë po, unë shumë herë qysh atëherë, po edhe më vonë kam thënë që ky premtim ka qenë për më tepër për konsum të branshën politik të kësoj partije që e filat në pushtet, sepse Kosova nuk mund të bëj një gjëtë të tilë në një afat kash të shkurtër. A kemi na dëshirë që ta kemi një shërbim të dëgru shumë të rakë sigurisht e po, mirë po ka shumë faktorë që ndikojnë drejtë ardhja këti përëntimi apo drejtë përmbushja e këti përëntimi që qeveria ka dhonë, sepse të rikujtoj që Kosovë është duke ngritur kapacitet të luftarake në Kosovë dhe ka një plan zhvillimor dhe veçor që na tek kemi arritur në 50% për realizimin të këti plani. Kemi probleme dhe të branshme brenda kësaj strukturë luftarake dhe të brenda një viti 200-250 veta e braktisin forcën e sigurisë për arsye financiare, për arsye të kushteve jo të mira, për arsye të standardeve që nuk mund të përmbushin apo nuk mund të kenë standarde të mjaftueshme financiare dhe materiale për të mbajtur familjet e tyre dhe ne po ta mendojmë edhe ta kemi një shërbim të detyrueshëm ushtarak i cili në Republikën e Kosovës çdo vit dikon prej 20.000 deri 25.000 33 i mbushin 18 vjet dhe nëse ata i ftojnë sigurisht që ka vendos këtë shërbim të detyrueshëm nga 1 janari dikon sa unë kam informacion e 7-8-10 apo 2 muaj e gjysë, atëherë këtu do të pushtoj mbi 250 deri 300 milion euro me qka ekonomia Kosovës nuk ka asë një mundësi që të realizaj. Për të pasër një shërbim të detyrueshëm ushtarak, forcat e armatosat Kosovës do duhet kemi infrastrukturë të mjaftueshme edhe akomodimi edhe trajnuesit që nuk i kemi, sepse tek kemi filluar në vitin 2018 në miratimin e ligjeve në Parlamentin e Republikës Kosovës që është lejuar që Kosova të studje në ngritjen e kapacitetit ushtarake. Pastaj duhet kemi një struktur në për komunat që asnjëherë nuk e kemi pas kjo shërbim dhe nuk e kemi një struktur komunave që duhet ta kenë çdo komunë nga një drejtori apo departament për shërbim ushtarak që atë duhet të kenë një departament ku gjitha dhënat bazë të gjithë trive dhe trejeve të kenë. Pastaj kur e kryen në shërbimin ushtarak duhet të kryen me një rekomandim aty se çka kanë përfunduar, çfarë specializimi të ngushtë kanë specializuar në ato ato do të caktohet shërbimi ushtarak, edhe shumë gjëra tjera që unë mendoj që tash po t'ja fillon përgatitjet. Kosova nuk mund ta ketë shërbimin ushtarak. Kosova e kuptoj, pra nuk i ka kapacitetet. Nuk e ka terreni, nuk i ka kapacitetet, nuk i ka mundësi dhe nuk e ka terrenin, nëse mund të shprehemi kështu, për
për ta bërë shërbimin ushtarak të detyrueshëm. Prandaj dhe qeveria nuk e përfshiu në programin e saj kombëtar të prezantuar javën pak kohë më parë nga ministri. Absolutisht për atë arsye dhe thashë edhe më herët, pa 3 vite gjys e ka pasur premtim elektoral. Po, ishte. Ata nuk kanë ftuar asnjë ekspert. Unë kam drejtuar forcën e sigurisë Kosovës nga 2011 deri në 2015 dhe gjitha këto pregaditje për arritjen e kapaciteteve operacionale të ushtrisë Kosovës janë bërë në kohën kur unë kam drejtuar këtë forcë dhe unë e di fare mirë se duhet 10 vjet plota për të përmbushur kapacitetet e obligative që ushtria Kosovës duhet të ketë. E mos folëm për një shërbim ushtarak të detyrueshëm që ne nuk kemi mundësi ta bëjmë kurse se për arsye që i numërova më herët, por një prej arsyeve kryesore është edhe ekonomia jo qëndrueshme e Republikës Kosovës. Mirë, këto janë, le të themi, kushtet, nuk ka kushtet ekonomike, nuk ka kapacitetet, por duke patur parasysh realitetin që po jetojmë, zoti Kastrati, duke patur parasysh faktin që Serbia e ka rikthyer shërbimin e detyrueshëm ushtarak. Kroacia po ashtu, duke patur parasysh luftrat që po zhvillohen në njëra prej tyre në Europë, një tjetër në lindjen e mesme, qetësinë e brish që ekziston në veriun e Kosovës, fërkimet e vazhdueshme mes Kosovës dhe Serbisë. Ju e shihni të arsyeshme forcimin e kontingjentit ushtarak nga ana e Kosovës? Absolutisht po, mirë po, unë e kam dhënë shumë herë rekomandime qeverisë Republikës Kosovës në përmjet intervistave të mija, në përmjet rekomandimeve publike, se qeveria Republikës Kosovës do duhej që të arritë buxhetin minimumin edhe 2 herë deri në 3 herë sa jep tani, sa ndon tani për ushtrinë e Kosovës dhe kapacitetet që duhet të ketë kjo forcë ushtarake nuk do të duhet të zgjasin deri në 10 vjet, por të shkurton jo më tepër se 6 deri në 7 vite dhe pastaj ta krijon një grup punues qysh tani me eksperta se si pasi që ne nuk kemi mundësi që ta kemi në shërbim të detyrueshëm ushtarak, që ata të qëndrojnë në për kazerma, që ata të kryjnë trajnime atje në për bazat apo në për qendra trajnuese, ta përcaktojmë një model se si ne mund të realizojmë një projekt të tillë. Unë e shumë herë kom propozuar në mënyrë direkte edhe kom dhënë propozime se ne mund të bëjmë pa i akomoduar ata në përkazema, kom parë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shembull vikendeve nga ora 7 deri në ora 18 në mbrëmje, ata shkojnë, kryin trajnime të ndryshme, familiarizohen me anë të ndryshme, kryin specializime për çka ata, shembull ekspertët apo trajnues të ushtarak, i shohin si janë të aftë, dhe në atë mënyrë ne me 2 sendviqa apo 2 blok ushqimi dhe 2 shishe ujë mund ta kryen 4 vikende dhe një mënyrë apo tjetër mund të aftësojmë 3 dhe 3 atë që në rast të rrezikut për Republikën e Kosovës nga veriu 100 jonë nga Serbia, atëra ata mund të kyqen shumë shpejt në shërbim ushtarak dhe të kryen detyrimet e veta që se cili prej neve e ka obligim ndaj atyre. Dhe për atë arsye, unë them edhe një herë që qeveria do duhet ta krijon një grup punues me ekspert të del me 2-3 propozime bazuar në kriteret, bazuar në rrethonat, bazuar në ekonominë e Kosovës, ne mund ta bëjmë gjë të tillë. Por duhet ta përzgjedhim se cili model është më i përshtatshëm dhe më i miri për të arritur një qëllim të tillë, siç është aftësimi ushtarak i 33-ve të Republikës së Kosovës. E kuptoj. Do da ndaleshim pak tek Serbia, zoti Kastrati, duke patur parasysh dhe ambicet e saj të vazhdueshme për të armatosur, për të forcuar kontingentin ushtarak, e kishte hequr shërbimin e detyrueshëm ushtarak para 13 vitesh duke e rikthyer atë. Është shqetësuese ky fakt?
të kuptojmë një gjë, fillimisht unë duhet ta them sepse kam informacione shumë të sakta se Serbia nuk është duke e kthyer shërbimin detyrueshëm ushtarak për arsye që dëshiron që të jetë më operativ, më i kompletuar, ta rrezikojë sigurinë e Republikës Kosovës. Mirë po, atje situata brenda ushtrisë së Serbisë është kaotike sepse një numër jashtëzakonisht i madh e braktisin këtë forcë ushtarake dhe nuk kanë personel të mjaftueshëm për të kryer detyrat e përditshme që i ka ushtria në këtë shtet. E dyta, për shkak e tek edhe jo, për shkak të situatës së brisht edhe rajonale, edhe globale, për shkak të luftave në Rusi, Ukrainë dhe nuk dihet sa do të ndodhet atë, për shkak të luftës Izrael, Palestinë, tash e pam që edhe prej dieshit ka filluar lufta edhe në Beirut, do më thonë është zgjerua dhe mund ndodhë që zgjerua të akuma më tepër, për atë arsye gjitha ushtrit e botjes e posa që në shnatëja është duke rishikuar vendimet që kanë braktisë më heret që tjenë shërbën të detyrueshëm ushtarak. Gjermonia është duke rishikuar këtë gjë dhe disa shtete tjera dhe kjo e gjitha pëndohet për arsye që situata globale sigurisë është jashtëzakonisht e breshtë dhe nuk dihet saktë se ku në çfarë detyrimi do shkojnë. Dhe për atë arsye ata dëshirojnë, shumë shtete dëshirojnë që paraprakisht të kompletohen, të jenë të gatshme dhe të trajnojnë, të kenë 3 dhe 3 të përgatitur për martesën nëse ndodh eventualisht. Vetëm për informacion gjithë atyre që na ndjekin, vendet europiane që nuk e kanë hequr shërbimin e detyrueshëm ushtarak janë Zvicra, Norvegjia, Danimarka, Finlanda, Austria, Turqia, Estonia, Rusia, Bielorusia, Ukraina, Greqia dhe Kipro. Dhe duke patur parasysh atë që ju sapo thatë zoti Kastrati, pra realitetin e vështirë që po jetojmë dhe të rrezikshëm deri diku, pasi nuk dihet se çfarë na rezervon e ardhmja me luftrat që po ndodhin. Ky është një rekomandim, qoftë për Kosovën, por edhe për Shqipërinë, për sa i përket shërbimit të detyrueshëm ushtarak, nëse është një diskutim dhe një debat që po ndodh. Po, unë kisha thënë që e kam rekomanduar edhe më herët që Shqipëria, edhe që është NATO, ne e konsiderojnë si vllau i madh, edhe konsiderojnë si jo partner, po si një komp, dhe unë kisha kërkuar që Shqipëria dhe Kosova të kemë marrëdhënie shumë më të ngushta, edhe politike, po të bëjnë edhe një marrëveshje edhe të sigurisë dhe mbrojtjes që në rast edhe pse Kosova... Ku të konsistoj kjo marrëveshje, zoti Kastrati? Një marrëveshje përbashkët mes dy vendeve në fushën e sigurisë, konkretisht çfarë? Konkretisht që nëse sulmohet Kosova, Shqipëria të jetë në përkrajet Kosovës, dhe nëse anasirtas sulmohet Shqipëria nga ndonjë agresor, atëherë edhe Kosova të jetë në mbështetje të Shqipërisë. Dhe kjo neve na duhet më tepër se si duhet Shqipërisë, sepse ne akoma nuk jemi në NATO, ne sulmohet të antarësohemi në NATO, jemi në rrugë mirë për të antarësohemi në NATO, mirë po kemi disa probleme politike që disa shtetet të NATO nuk na kanë njohur dhe për të antarësuar në NATO duhet një konsensus i plotë të gjitha shtetëve të NATO dhe për atë arsye unë mendoj që është shumë urgjente, është esenciale. Pse nuk arrihet? Pse nuk është arritur diçka e tillë deri më tani? Po nuk është arritur për arsye që dy qeverit marrëdhënet nuk i kanë të mira që unë nuk e kuptoj arsyen për inate politike. Qeverit janë të përkohshme, pse nuk është arritur edhe më përpara ose si... Po qeverit janë arrit këto, se do ta pyesën popullin, ata kishin arritur qysh moti e kishin bërë një gjë të tillë, sepse populli mendon krejt ndryshe sa si jo ashtu siç veprojnë qeverit. Dhe posaçërisht e kemi qeverinë në Shqipëri dhe qeverinë në Kosovë momentalisht që nuk flasim me zveti, nuk bashkëpunojmë dhe këtë situatë mësë mire shfrytëzojnë ata që ne i konsiderojmë armiq apo i konsiderojmë dashakeqës të shteteve tona, e posa që shtetit Kosovës, sepse ne kemi probleme më të madhe ne kemi me shtetin e Serbisë, sepse ata dëshirojnë dhe qëllimi tyre kryesor është që ta marrin veriun e Kosovës, ta shkusin atë pjesë dhe ta bashkojnë me Serbinë që
unë mendoj edhe jam shumë i sigur që nuk do të arrijmë asnjëherë, as tani, as tamën, as kur. Dhe për atë arsye, ne kemi shumë nevojë që ta kemi një marrëveshje të tillë, sepse ajo do të ndikonte edhe pozitivisht edhe te populli i Kosovës, po do të ndikonte edhe te ata që synojnë të keqen ndaj Republikës së Kosovës. Edhe diçka e fundit, zoti Kastrati, nesër bëjmë plot një vit që nga sulmi që ndodhi në 24 shtator të vitit kaluar në Banjsk të Zveçanit në veri të Kosovës. Një vit më pas, si e shihni situatën e sigurisë në veri? Po situata e sigurisë është shumë më e mirë se si ka qenë para një viti. Arsyeja është e thjeshtë, NATO-ja ka katërfishuar trupat atje janë stacionuar edhe forcat amerikane, dikon 100 pjestor të beretave Gjelbërta, janë 400 pjestor të ashtëpundi para disa ditëve të ushtrisë britaneze, janë Turqit, ka nacionalitetet ndryshme, me tira pjallë situata është në kontrol plot nga forcat ndërkombëtare ushtarake, por edhe njësitë e specializuar të policisë Kosovës dhe njësitë e thjeshta janë të përgatitura mirë, kanë marrë shumë hapa drejtim të stabilizimit të situatës së sigurisë atje. Një numër i qytetarëve të komunitetit sërb e ka kuptuar që janë të trahtuar edhe janë të manipuluar nga vetë qeveria sërbe dhe prezidenti Vučić dhe banditat që kanë qenë pjesë e partisë politike e listat sërbe që faktikisht i kanë përdor popullin për interesat e tyre personale për të pasuruar dhe për të arritur qëllimet e veta personale dhe tash danë nga dalë e kanë kuptuar dhe po kthehen drejt integrimit në Kosovë dhe për shohin që gjitha ato manevrime që janë bërë në kaluar kanë qenë jo të mira për vetë popullin e sërbë në pjesë dhe unë për atë arsye mendoj që situata është shumë më mirë se që ka qenë para një viti. Zoti Kastrati, ju falenderoj shumë që ishit na dy CNN për zhvilluar këtë bisedë së bashku. Faleminderit. Ishte klasik. Gjithashtu edhe për ne. Një hapësirë publicitare minutat në vazhdim, rikthehemi sërish bashkë pas pak për të diskutuar për një prej çështjeve më të shumë debatuara, më shumë reagime të 48 orëve të fundit pas pak.
Shqipëria po planifikon një shtetë të ri musliman brënda kryeqytetit të saj. Ky është titulli i artikullit të New York Times, ku publikohen detajet të projektit për formimin e një shteti sovran të urdhrit të bektashive. Shteti Bektashi, shkruaj më tej në këtë shkrim, do të jetë një enklav sovran e stilit të Vatikanit që do të kontrolloj territorin me madhësin e 5 bloqeve të qytetit të New Yorkut dhe do të lejoj alkolin, t'i lejoj gratë të veshin çfarë të duan dhe të mos vendosin rregullat të stilit të jetesës. Do të flasim më shumë për këtë çështje, një bisedë gjatë minutat në vazhdim me mua në studio zoti Floriar Arapi, publicist, mirëseardh në studio. Admir Male, njohës historisë moderne e Italisë dhe krimit të shtetit të Vatikanit. Përshëndetje, faleminderit, meqense është artikuluar këto ditë në media do të formohet një Vatikan ose i stili do ndiqet modeli i Vatikanit, kështu që është me interes të dinë se si funksionon Vatikani. Por fillimisht do të ta nisim bisedën lidhur me këtë ide që na erdhi nga New York Times, nga një intervistë e kryeministrit shqiptar, me sa duket zgjodhi media prestigjioze amerikane për ta bërë publike fillimisht zoti Arapi. Ishte e dëgjuar si ide, domethënë qarkullonte apo ishte një surprizë e papritur dhe për ju? E kishit dëgjuar? Në këtë formë, artikulimi në këtë formë është totalisht surprizë dhe nuk është dëgjuar në janë. Ne kemi dëgjuar për një loj, dhe të themi, forme autonomie ose vetë qeverisje të këti komuniteti, cili është pjesë e komunitetit musliman shqiptar. A i deri vonë ka pasur zyrat brënda në komunitet musliman një pjesë, pra, si kurse janë tarikatet e tjera që janë pjesë e komunitetit musliman edhe bektashit janë njerë për i këtyre tarikateve ose rrymëve sekteve që quen ndryshe brënda islamit. Dhe në këtë formë të artikuluar nuk pra, ka shtet, qenë një shtet, një shtet jo, dhe, nuk, dhe faktën nuk të shtetuar. Është tipike nga ato eksperimentet e çuditshme snobiste që bën Rama, që mund të bëjë një artist, që mendon se po bën diçka të zgjuar apo diçka ndryshe dhe mbase mendon se po bën mirë. Megjithatë, kjo punë pastaj është për tu parë, a mund të ketë kjo prapa skena? A ka pasoja? Edhe fillimisht pikë parë, a është e ligjshme apo e paligjshme? A është kushtetuese apo jo kushtetuese? Dhe a është vepër penale? Okay. Sepse të gjitha këto janë të tilla. Është antikushtetuese, është vepër penale. Pra nëse do ishte një shtet ligjor i mirëfill ky për këtë tezë dhe për këtë teori, këta njerëz duhet ndiqeshin edhe penalisht, qoftë iniciatori që u duk sikur ishte Rama dhe sikur Mondi, baba Mondi nuk dinte asgjë dhe të nesër na tha mirë dakord. Unë e mësova dhe jam dakord. Të dyja këto janë vepër penale, si mas kodit penal. Ja, dhe jemi akumat si hipotezat, sepse nuk e dim ende, me ka i sa dim dheri tani. Jo, nuk e dim, ka qenë ide, të ketë një tentativ për ta hedhur. Ka qenë ide baba Mondit, apo ide kryeministrit Rama, apo ka qenë e ka hershme, këtu dheri tani nuk dihet faktën. Gjithse si një diçka është e vërtet. Të gjithë jemi të habitur dhe të çuditur. Se sa mund të fantazoj ky kryeministri jon dhe të bëj eksperimente me popullin shqiptar, sepse ka bërë shumë eksperimente dhe ka parë në mënyrë të vazhdueshme. Njëherë donte të tafuste në Jugosllavinë e Re të Vučićit, do e quante Ballkani i hapur. Edhe pastaj forma të tjera që veprime të tjera që i ka bërë në mënyrë të vazhdueshme dhe tani kjo është e fundit. Në ka shpikur një shtetëri. Do të diskutojmë edhe më tej, do t'jap edhe një pjesë nga intervista e zotit Rama, si e justifikon ai këtë ide. Zoti Male, fillimisht, me qënë se u tha, se ky ministeri do të funksionoj si Vatikani, do t'jetë një Vatikan, në kryeqytetin shqiptar në Tiranë shumë i vogël se Vatikani. Megjithatë, për ta kuptuar, si funksionon shteti i Vatikanit brenda Italisë? Që të paramendojmë se si mund të funksionojë edhe në Shqipëri. Atëherë unë do jap pak perspektivën se si një qytetar i cili jeton në Rom për një kohë gjatë ndërvepron me një territor i cili është administruar nga një shtet tjetër, madje në Rom
është edhe një vend shumë i veçantë, është paga shumë është tek Selia Urdhri të Maltës në një kodër të Romës, edhe ti tek dera, nëse shet tek Brima Chelsea-t, ti mund të shofësh atë oborrin e Urdhrit të Maltës që është me plepa, dhe në fund të saj është kupola e Shën Pietrit dhe ndërmjet është qyteti i Romës. Pra është ajo gjë që ti në një Brim Chelsea shef tre shtete. Dhe un praktikisht për dhënë edhe ca elemente të asaj që si duket një shtet tjetër brenda një shteti, në momentin e parë që normalisht kur jeton në Itali, ti bafaqohesh me historinë moderne të Italisë. Italia është pa çka se ne na duket si një gjë shumë e vjetër, është një shtet pak a shumë i ri. Është themelu 1870-ën, diku te 40 vjet para Shqipërisë, 40 e ca vjet para Shqipërisë, dhe Italia u bashkua në momentin që u pushtua në një farë mënyrë, u mor Vatikani. Dhe nga 1870 e në vijim, papa, që ishte jo vetëm u dhe hejsi i Selis Qenë, po edhe mbreti, si me thëni, i Vatikanit, ungujua tek ato selite veta, deri në 1929, kur bë dhe edhe marveshën, ndërmjet shtetit italian, dhe një kuriozitet është ajo rruga për para Shën Pietrit, është një rrugë modern, është bërë diku nga vitet 30, ajo që është tamam rruga pajtimit, ku Vatikani dhe shteti italian një farë mënyre pajtohen me njëra tjetër. Po disa elemente që mund duken që janë dhe simpatike për të parë, është për shembull Vatikani ka targën e vetë të makinave, që është me një sigël SCV, pra për një qytetar që rend në për rrugët e Romës, mund t'i qëlloj pra, shpesh e t'i shopi. Kjo është automjet nga Vatikani. Po, dhe lindë pytja kush mund t'a ketë këtë, se pra, duke qënë dhe djallë edhe të shonë, si me thënë ato vite, thë, orë, ku që janë këto targa, se... edhe atë mund t'a marrë praktikisht qytetarët e shtetit Vatikani, dhe shtetit Vatikani nga Selia Shenti janë dy entitetet ndryshme, sepse praktikisht, pa qka se janë të dhe heqë, a para shumë të dyja nga papa. Pra shteti i Vatikanit si entitet fizik u krijua për të mbështetur atë që është Selia Shenjtë, që është, si më thënë, organi qeverisës i kishës. Dhe për ta mbështetur më shumë nga ana praktike. Edhe sot për shkak se ne shohim ambasadën, nuk kemi ambasadën e shtetit Vatikanit, por kemi nuncin apostolik të Selis Shenjtë dhe në atë që është ajo e shkruar. Pra janë dy gjëra të ndryshme. Si funksionon? Ja, dhe kush mund të ishte qytetar se këtu, kush mund ta merr ta targën? Faktikisht klerikët, po edhe njerëz që nuk janë klerikë, që janë pjesë administrative të shtetit të Vatikanit. Kjo është në shtetësi mund të jetë e përkohshme ose mund të vazhdojë. Për aq kohë sa ata shërben ato. Dhe pastaj Vatikani është një shtet, ka institucione financiare, ka institucione arsimore, ka muze. Ajo që merret kryesisht merret me këtë pjesën e administrimit të pronave që janë bërë. Merret leja për të hyrë brenda shtetit të Vatikanit. Merret leja sa është abë të futesh. Do të thotë praktikisht sikush ka qenë në Rom dhe është futur brenda Shën Pietrit, praktikisht ka kalu një kufi që është mendes. Po, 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 janë disa kritere që duhen për gjithë ata, sepse nuk e di keni qenë në Rom. Po pra, por në keni kaluar uro që si ka kam qenë apo kam qenë nuk kanë pyetje që intereson. Jo. Po praktikisht ku për gjithë ata të cilët nuk kanë qenë, ne ndjesë se duket sigur po e personalizoj. Jo, ideja është që nuk ka nevojë për asnjë leje, ajo është një tokë e cila shkret lirisht, madje aty pa çka sa ajo është është nën administrim edhe nga ana rendit e rojeve zvicerane që si më thonë janë rekrutuar nga qytetarë zviceran. Prapë se prapë ka marrë veshje ndërmjet dy palëve që kanë vendimin e forcave të rendit italian, që patrullojnë anash, por që në çdo lloj momenti mund të ndihmojnë. Pra janë karabinierët italian, le të themi, ajo nga ajo ruhet, nuk është se kanë disa lloj forcash. Po, të posaçme. Kanë të posaçme. Kanë rojet e Zvicrës, po. Që janë brenda territorit, po, themi, brenda shtetit. Po, janë ato me ato divizat dy ngjyrëse, të verdhë dhe të kuqe, nëse keni një parë. Po, janë ato, janë qytetarë zvicerë, do të them që kur është bërë marrëveshjet që duhet jetë rojet zvicerane, ndoftë edhe fal neutralitetit që kanë zvicerët. Pasaport? Po, pa tjetër, gjitha pasaport, kartë identiteti, për shumë raste shërben që marrin leje qëndrimi për personat që shërben pranë administratës ose kanë arsye që të bëjnë vizita. Është një shtet. Është një shtet që mbështet Selinë Shenjtë që të bëjë gjitha dhe gjëra.
po që ka gjithë të gjërat interesant, për shumë, ka dhe teritori jashtë administron, për shumë, është ajo kështjela Castel Gandolfo, kështjela Gandolfi, që është rezidenca verore, pas e në Romë nuk është, është dhe Urdri Matës, për shumë, Urdri Matës nuk ka i teritori sovran që ta ketë për hershëm, ka këshu kaseli diplomatike, që kanë, të një mështë tijat e fjallë me zhjetë me ekstrateritorialitet, po që kanë ato, për shumë, kush i, s'po ju drejtonë në ju vendjes, kush ka qëlluar që ta bëj Via Condotin, që është ajo rruga që zbet nga Piazza di Spagna që shkon, no, se po më vjen emri asë rrugë të tjerë, po që lidhë pastaj, është i flamuri i madh aty i kuq me i kryq të bardhë, është flamuri Urdrit Maltës, aty është një ndër selitë e Urdrit Maltës. Okej, okay, mirë. Që dhe ajo është... Morëm një ide, do me thënë si funksionon shteti i Vatikanit. Por nga ana, në qopë se mund të them, se kam qenë dhe i ri, edhe si student, ajo që mund të them është që, administrimi i gjithë pjesës kulturore të muzeve bëhet nga Selia Shet në përmjet shtetit Vatikanit, përse muzet e Vatikanit, Shën Pietri, gjithë, nuk kanë një, si më thënë, dhe pjesa e mbarvajtje, si më thënë, të asaj trashëgimis kulturore. E qartë, rikthemi pak tek projekti, të projekti brënda Kryeqendrës së Shqipërisë në Tiranë për formimin e një shteti bektashi. Mos lejoni që stigma muslimanëve të përcaktoj se cilët janë muslimanët, ka thënë ndër të tjera Rama në këtë intervistë Zoti Arapi, dhe qëllimi i shtetit të ri është të promovoj një version tolerant të islamit me të cilin krenohet Shqipëria. Thënë kështu, pyetja që shtroj, përse të mos ketë një shtet bektashi që ta ketë Shqipëria, përderisa kërë gjyshata botërore bektashinve është këtu, përderisa kjo sekt, kjo rrymë fetare është këtu, përse të mos ketë një shtet sovran? Pra, letë marim anën tjetër të medaljes. Këptoj. Tani, Rama aty thot, do të promovojmë një islam tolerant. Një version tolerant e islamit që Shqipëria... Kushe përcakton, për shumë... Krenohet. Për shumë... Kushe përcakton qëfar është tolerant? Kemi pasur në një munges neve të islamit tolerant deri tashti në Shqipëri, apo në kombin shqiptar. Kombi shqiptar është rreth 85%-90%, duke përfshirë Kosovën dhe Maqedoninë, është musliman. Kjo tolerancë, a është pasoj e pakicës, apo është pasoj e shumicës? Pra, ne nuk kemi pasur ndë njëherë munges tolerance. Dhe ne krenohemi dhe kemi pasur një vlerë të cilën Evropa nuk e ka pasur dhe admiron të këne. Pa. Neve shojmë një Evropë që hebrejnët i ka shfarosur në shekullin e 15, her pas here kanë ngritur, ka kryer genocidet tjera, spastrimet tjera etnike, me dhjetra herë, po të marrësh historinë e Evropës, luftrat ndërmjet luftat fetare në Gjermani, luftrat ndërmjet katolikëve dhe protestantëve janë vrarë më shumë se 30 milion njerëz. Kemi natën e Shën Bartolomeut ku në Francë ku katolikët i ftuan protestantët, paria katolike i ftoi protestantët për të martuar dhe i premtoi për të martuar dhe vazhduan 2 javë duke i masakruar derisa i vranë të gjithë parinë protestantët të Francës dhe më pas nuk pati më protestantë Francë. Pra kemi një Evropë e cila është e përgjakur nga konfliktet fetare. Ndërkohë kemi një Shqipëri që është totalisht e kundërta e kësaj. Po cili është le të themi kush është ai i cili toleron? Normalisht ai që toleron është shumica, nuk është pakica. Po. Patjetër që ta pakica ka vlerën e saj në këtë mes, por po të shohim kohët e fundit neve jemi në një situatë që muslimanët, me gjithë se janë shumicë dërmuse e popullësisë, qoftë edhe në Kosovë, qoftë edhe në Shqipëri, ka një tentativë ndaj tyre për intolerancë. Pra, ka në rrjetet sociale, ne shikojmë në mënyrë të vazhdueshme. Pra, shahen si turqë, shahen si arabë, dhe u thuhet shkoni në Arabi, sepse ai është vendi juaj. Pra, kjo nga qarqe kuptohet ignorante, qoftë edhe të feve të tjera, jo nga individ, jo nga... Kuptoj, po.
qoftë edhe të feve të tjera. Është për hyrmat ekstreme të islamit, besoj. Jo, për jo ky po të shohësh rrjetet sociale është shumë e lehtë dhe që mund të kesh ofendime nga më të rënda dhe kërkesa për që muslimanët thonë shkoni në Arabi. Kjo është një ndër tezat më të përdorshme. Pra kemi një intolerancë në rritje dhe problematike. Kemi disa fryma që aktivitete ose organizata që janë duke u ngritur në Kosovë, për shembull intoleranca është shumë e madhe dhe islamofobia është shumë e madhe ndër vendet më të mëdha në Evropë, në islamofobia në Kosovë. Dhe atje kemi një rrym, një lëvizje që quhet lëvizje Deçanit, që provokon në mënyrë të vazhdueshme ndërmjet të qenurit dhe vendos kundërshtim ndërmjet të qenurit musliman dhe të qenurit shqiptar, pra sikur këto kundërshtojnë njëra tjetrën. Ndër të vetme teza në botë që dëgohet që kombi dhe feja. Dakor, sepse çdo fe, çdo popull në botë ka fen e tij ose çdo njeri ka dhe një komb. Nëse në Shqipëri çfarë problemi ka, domethënë ku e shton më pra, shumë ku e thellon? Që ta lidhim këtë me këtë që thotë Rama. Qendra, po, qendra e Bektashive në Shqipëri. Ka mungesë tolerancë në Shqipëri? Jo. Nuk ka mungesë tolerancë. As kryeministri nuk e ka thënë këtë. Pra, ai thot tani që neve do kjo tezë rrëzohet. E kuptoj, neve do të diskutojmë sepse është e kuptueshme. Tani, ai thot tolerancë. Toleranca nuk ka nevojë në Shqipëri. Toleranca është në rregull dhe pse do bëhet një diçka e tillë për tolerancë jo. A për islamin liberal? Atëherë, kush është islami liberal? Kush e përcakton? Sepse nëse islami liberal sipas Ramës është të pish raki sepse thot do pihet raki, do pihet alkool. Lejon fe. Lejon feja pra, aty, ku sekt? Pra kush është islami liberal? Në qëfse, si pas Ramës, për shumë, liberal është të pish alkohol dhe të pish drogë dhe islami Ramës, për shumë, nuk i përqen ndalimi alkoholit dhe i drogës. Jo, droga atër, jo, droga qështë, nuk përfaktojt asë kumë. Nuk e tham këtu, po në mendjen e ti, se në base mund të thotë, se ne nuk ka çuditën me këto që për të gjojmë nga Rama, që nuk thotë. Në qëfse Rama mund të, i liberal, kjuhet kjo, a është për mua liberal, për shumë, jo. Kjo nuk është liberal, kjo është thurje. Dhe që në momentin që Rama thot ne do të promovojmë islamin liberal, kjo është një sulm politik ndaj islamit. Okay. Pra, do të thot që pjesa tjetër e islamit, sunit, që është 95% e botës, dhe 5% janë shiit, dhe 0.00 sa mund tjetë bektashizmi, pra pjesa tjetër janë intolerant dhe islam janë jo liberal dhe Rama do promovojë një islam liberal. Që në këtë moment ky është një sulm politik që i bëhet ndaj islamit. Pse duhet promovohet islami liberal për shembull dhe mos promovohet islami bazik dhe sunit? Pse duhet ndërhyjë Rama në këtë mes që nuk është punë e qeverisë apo punë e Ramës të ndërhyjë në një çështje fetare? Kjo nuk është një, kjo është ndërhyrje në punët fetare dhe është ndërhyrje shtetit dhe është një tezë e rrezikshme që shtet, që qeveria të mbaj anën e një feje. Dhe në marrëdhëniet fetare populli shqiptar dhe shqiptarë duhet të jemi shumë të kujdesshëm sepse që bektashizmi është një vlerë kombëtare për këtë. Pra, a bëjmë dakord që kryeqendra është në Shqipëri? Përse duhet parë si rrezikshme ngritja, lartësimi i kësaj feje, sikurse është e pretendimi apo justifikimi apo mënyra se si e ka argumentuar kryeministri shqiptar? Pra, pse mos të bijem si dakord për shkakun që neve të promovojmë katolicizmin apo islamizmin, por duhet promovojmë bektashizmin? Lind pyetja. Po, kjo është që në këtë moment kjo ndërhyrje është problematike. Që në këtë moment, neve duhet i vëmë një fre dhe duhet jemi shumë edhe të matur edhe kur t'i themi, jo kur t'i veproj qeveria, po edhe të matur edhe kur t'i themi në debate dhe në raporte me njerëzit, sepse ndjesit fetare janë ndjesit të rëndësishme për njerëzit. Dhe kur neve flasim për ndjesit fetare, duhet jemi të matur, të mençur, dhe të amasim fjallin që duhet i themi ati tjetërit se në që se lëndojmë shenjtërit e tjetërit, pa qka se për mua nuk janë, po për atë janë, asa, osi, si dhe anës jelta, pa qka këtyre ne duhet jemi tepër të kujdesim. Dhe Rama nuk ka qenë as pak i kujdesim të anë, dhe po thot ne do bëjmë këtë
Pra për ta kuptuar logjikën tuaj, me anë të kësaj kryeministri thoni ju po përpiqet të krijoj ose të deri diku të promovoj islamin liberal që është një rrezik dhe që minon që është rrezik fare, është çështje e tyre, është çështje interpretimi. Pra kur ne flasim për anën dogmatike, njerëzit secili nga teologët fetarët kanë argumentet dhe kundër argumentet e tyre për secilën fe, ndërmjet debatit ose diskutimit, dialogut ndërmjet krishterëve dhe muslimanëve, ndërmjet krishterëve dhe ortodoksëve dhe ndërmjet njëri tjetrit. Kjo është çështje dhe teza që neve mund të ulemi dhe të diskutojmë kush secili ka argumentet e veta. Edhe me Bektashit e njëjta gjë. Por në momentin kur ti bën një ndërhyrje politike dhe promovim politik, kjo është problematike. Përderisa shteti është zyrtarisht laik. Përse, po, përse quhet politike dhe problematike kur dhe vetë Baba Mondi ka rënë dakord, paktën më sa i është shprehur nga mediat, e ka përqafuar, e ka pranuar një ide të tillë. Jo, tani po të t'jap një valigje me lekun ty ty mbase si kundër, ose në kuptimin e kësaj po të të bëj një nder, po të t'jap një favor, ti mbase si kundër. Dhe Babamondi në këtë rast kur e gjen veten të favorizuar, thotë dakord. Për çfarë favorizohet? Po zyrtarisht ai thotë do promovojmë Islamin Bektashi, thotë Rama. Po. Do promovojmë. Faleminderit thotë Babamondi. Nëse Babamondi nuk është pjesë e kësaj, mirë, po të shohim vazhdimësinë e kësaj situate, kemi një situatë që ka edhe prapaskenat e veta nga mbrapa. Që janë? Që janë. Për shembull, në censusin e fundit, muslimanët për herë të parë u bën pakic në Shqipëri. Pra dolën 45% dhe u ulën me 11% po pra nga... Shumica është, pse thoni pakic? Shumica është. Pakic në raport me popullsi me 100%. U ulën në 11%. Ndërkohë, pak të krishterët katolik dhe ortodoks qëndruan pak lëvizje në raportet pra, ka, e tyre. Ka lëvizur më shumë përqindja e muslimanëve. Përqindja e muslimanëve u ulën me 11%. Po. Dhe qeveria jonë përfaqësues të qeverisë sonë këtë gjë e kanë shprehur dhe e kanë zonja Leskaj, e cila është pjesë e një këshilli hebre, nuk e di për çfarë, e ka cilësuar si një formë arritjeje apo si një Valentina Leskaj si e ka, e ka cilësuar si arritje që Shqipëria nuk është më shtet me shumicë muslimane. Ndërkohë, kur vim tek Bektashizmi, numrat nga 1.9% apo 2% që ka qenë në 2011-ën, përqindja e Bektashive është rritur me në 4.8-4.9, pra 2.5 herë më tepër. Kjo është e qëllimshme? Aludoni ju ka jo, dorë këtu për të rritur shifrat ato shifra e Bektashive në Shqipëri. Ne hedhim dyshime që në momentin që ai census vonuan një vit dhe nuk e nxirrnin, hidhen dyshime domosdoshme. Populli shqiptar e di që 75% e popullsisë plus minus janë musliman. Po. Diku rreth 15% janë ortodoks dhe rreth 10% pak më shumë ose pak më pak janë katolik. Në këto raportet e vjetra të ditura të popullsisë. Nuk kanë ndryshuar tani këto, okay, kanë qenë 2%, 5% që mund të jenë ateistë që kanë shfaqur veten dhe këto gjërat nuk kanë ndryshuar. Nuk kanë pas ndryshime të tilla. Dhe këto shifra cilët neve qeveria na paraqiti janë shifra cilët për ne musliman janë të dyshimta. Shifra ndryshojnë, po të kemi parasysh largimet në masë. Patjetër që ndryshojnë, por për ne këto shifra janë të dyshimta, janë teje të dyshimta, dhe kur këto shifra lëvizin me tre fish në krahun tjetër, pra një sekt cilën Rama e quan fe, dhe pastaj më mbrapa thot do ta promovojmë sepse është liberal, papritur nga 1.9% kalon dhe bëhet 5%. E qartë. Atëherë neve fillojmë të hedhim dyshime se ky promovim ka filluar më parë dhe mund të hedhim dyshime që është duke u favorizuar një sekt i cili nuk është në thelb brenda vetes, nuk është fe,
por është një sekt brenda fesë islame dhe Bektashit falen në xhami bashkë me ne, biles edhe Papamondi vjen kur ju e shikoni për Bajram, falet bashkë me neve në të njëjtin vend. Pra, që në këto moment neve hedhin dyshime që këtu po ndërhyhet në çështjet fetare dhe po ndërhyhet nga shteti me forma të pandershme dhe kjo cënon të drejtën e lirimit të fesë për neve si musliman, nuk e di normalisht edhe për tjerë, por duke qenë se kjo i drejtohet drejt për drejt islamit, neve jemi të cënuar. Pra, minimalisht Rama duhet di një gjë, që në qofse e bën këtë gjë, se mendja e tij çfarë nuk thot, le ta di që muslimanët i ka cënuar. Këtë duhet a di. Dakor, deri tani nuk ka ndonjë reagim nga ana e komunitetit musliman shqiptar? Komuniteti musliman shqiptar nuk ekziston. Duhet të kuptojmë. Komuniteti musliman shqiptar nuk përfaqëson muslimanët. Ai përfaqëson një sekt tjetër që quhet Gülenist, i cili është me qendër në Amerikë, në SBA, një Fethullah Gülen që ka kryer një grush shteti në Turqi dhe kërkohet nga Turqia për vrasjen e 250 njerëzve, dhe komuniteti musliman shqiptar është totalisht i pushtuar dhe i kapur në kupolën e tij nga ky sekt. Pra për këtë gjë ata nuk. Ai është institucioni zyrtar. Okej. As mos prit prej ta, inshallah po që se reagojnë do jetë në një gjë e madhe, sepse ata nuk reaguan. Është tjetër gjë, por që nuk reagojnë për asgjë. Nuk reagojnë ata për asgjë dhe janë në të njëjtën linjë. Ja, do të themi, zoti Malaj, tani duke patur parasysh, gjithmonë optikën tuaj, duke patur parasysh si funksionon shteti i Vatikanit, si e shihni implementimin e tij në Shqipëri? Tani unë, me qenë i sinqert, nuk e kam ngjyrë, nuk e kam lexuar fije për pe as deklaratën. Nuk di as kush as gjë, por duke që ti jemi se, domethënë normalisht siç tha. Deklarata nuk është se jep të dhëna. Intervista e zotit Rama nuk është se jep shumë të dhëna. Kanë ndjeshmëri, një ide, një ide. Tani unë po prandaj po pyes, duke patur parasysh si funksionon atje, si e shihni implementimin e tij në Tiranë? Po kam si ta shoh, do të thënë duhet diskutuar, pra radh parë duke qenë se ka dhe një ndjeshmëri besimi, duhet të ketë dialog. Feja gjë apo që administrative flasim, ëh, nga ana besimi dhe çështjet që ngriti Zoti Arapi, janë tjetër diskutim. Nga ana administrative, siç ju thash, për një qytetar që jeton atje, po të heqim gjithë këtë pjesë e ndjeshmërisë, besimit edhe gjitha ajo pjesa tjetër që ka të bëjë edhe me ndjeshmëri të tjera që nuk kanë lidhje vetëm me besimin. Unë mendoj që nga ana administrative është diçka që nuk është se do të mjafton realizohet do nga ana administrative. Administrative po. Se do të thonë normalisht do janë entitete që do bashkëveprojnë me njëra tjetrën dhe do edhe për atë sipërfaqe që mund të ketë, për atë territor, për atë numër qytetarë që mund të ketë, është diçka që nga ana administrative mund të jetë i realizueshëm. Po pa tjetër... Megjithëse kjo do kodërisa të shkojmë në atë pikë të këti projekti. Është çështja njësë që po ndërgjë. Tani, duke qenë atje, është një kontekst tjetër. Madje mund të them është një kontekst. Është një kontekst i këndshëm, i lidhur me turizmin, i lidhur me dialogun, i lidhur me në fund ditës fakti që ekziston shteti i Vatikanit në Rom është edhe një paqtim që kanë pasur edhe popujt e Italisë ndërmjet vetes ose populli italian, ta quajmë më mirë. Në rastin konkret nuk di çfarë të them, sepse është domethënë neve jemi këtu në një panel, unë personalisht nuk kam një mendim të definuar, por shoh që zoti Floriar ka goxha një reagim të fortë, kështu që unë mendoj që në këtë lloj rastesh dialogu është gjëja më e mirë, edhe për te dialogut është edhe besimi të njëri tjetrit që fund ditës duhet që të kuptojmë kush janë arsyet edhe mos, si më thënë. Kjo është vetëm maja, le themi, këti diskutimi të gjatë. Po, është pjesë e bashkjetesës, e do të dhënë tisë mundet. Do diskutohet edhe më shumë, shpresem sepse pyetjet janë të mëdha, se çfarë do të sqarohet, se çfarë do të diskutohet, se çfarë do të elaborohet këtu, le themi javët dhe muajt në vazhdim. Nga ana e një personi që jeton në një qytet si Roma, apo viziton një qytet si Roma,
pa tjetër ajo nga anë administrative është i gjë goxha e realizuar, e bërë mirë dhe që, si më thëmë... Por edhe duhet parë dhe pozitivisht nga anë e turizmit, po pa tjetër edhe nga anë e trashgjimit, po në që ose flasim për atë kontekst, pa tjetër për trashgjimin kulturore e botërore që ndodhet atje, për atë që është gjithë administrimi i fesë, i udhëheqjes shpirtërore. Po, ja. Po që është i diçka që duhet këtu në Shqipëri duhet ta diskutojmë me njëri tjetrin edhe mendoj që mirë. Zotë Arapi, deri tani nuk ka ndonjë. Më falni, po unë do të them personalisht se janë dy botë ndryshme. Edhe unë kam një pyetje. Në diet nuk e kam për më të lutem mos më. Shikon anët pozitive dhe negative. Për shembull, duhen diskutuar. Jo, patjetër, por unë personalisht duke jetuar në Rom, atë rast e kam parë si rast pozitiv. Duke ju dëgjuar juve normalisht lindi pyetje. Po edhe unë qesh pjesë të sensit. Tani po mos më merrni si identifikohet për shembull një shtetas nga besimi i vet. Domethënë për arsye tradite familjare, trashëgimie apo për arsye me vetë deklarim. Pyetja është që një person, se unë mund të vetë deklarohem besimtar musliman, po a jam unë vërtet besimtar musliman? Se... Jo besimtar, cilës feje përket? Cilës feje përket? Në kjo ka të bëjë me prejardhën kulturore? Përgjithsisht njeri ju ka një simpati, po njerëzit konvertohen, se nuk është njerëzit konvertohen? Se në shumë shtete, për shumë, disa feje kanë dhe një regjistër të besimtarve të vetë, në bazë të rritëve. Nëse ajo do të bëhte, do të shduku komunizmi atë lloj praktike apo atë lloj që ka qenë më parë dhe këtu për momentin. Po, zotë Arapi, ti rikthehet pak bisedës. Ju thatë që deri tani nuk ka një reagim, ju thatë, nuk ka në fakt, ju se shprehet ju diçka të tillë nga ana e komunitetit musliman shqiptar dhe nuk do të ketë, po kjo është çështje tjetër. Jo, mundet të ketë kur vendoset një presion, se është duke vendosur goxhan presion të vazhdueshëm nga besimtarët dhe nga hoxhallarët. Pozitiv, marrim një rast hipotetik, një reagim pozitiv nga ana e institucioneve të tjera fetare që janë në Shqipëri. Si do ta gjykoni ju? Ka një ndërhyrje nga ana e tyre, ka një blerje në thonjza e institucionit të fesë në Shqipëri nga politika? Tani unë për këtë nuk duhet të flas. Sepse nëse ato e shohin pozitivisht një projekt të tillë, atëherë e shohin këtë gjë në formë të tillë, kjo është e njëjta gjë, të njëjta gjëra që mund të thosha për Ramën, do të thosha edhe për tjerët, por nuk besoj se ata do të bëjnë reagime të tilla. Kur të ndërhyjnë punët e brendshme të një feje tjetër, le të themi, kjo është çështje brenda fesë islame. Dhe nëse duhet zgjidhet nëpërmjet diskutimeve të brendshme. Mm-hmm. Dhe ndërhyrja e Ramës apo e një feje tjetër në favor të një grupimi të brendshëm nuk është se e favorizon çështjen. Okej, secili mund të japë një opinion në ti, sepse ne jemi shqiptarë dhe duam shtetin shqiptar ne gëzojmë bashkë dhe duam që të jetë sa më mirë mbarvajtja e shtetit, zhvillimi i shtetit dhe nocioni jon kombëtar. Mirë po, e kuptoj, jonë, qëfëse te kalohet, ato janë problematike. Nëse do të kishte një reagim zyrtar, le të themi, nga janë problematike. Pra mënyra se si e shohin fetë tjera kanë interes, apo në Shqipëri këtë projekt. Në këtë mes. Sa të sonon kjo tolerancën fetare? Ato cilën e folëm në fillim dhe që konsiderohet një vlerë e Shqipërisë. Ne kemi pasur një shtet në bazë fetare në Shqipëri. Kur është themeluar shteti shqiptar në Lushnjë, pas pak kohësh, pas muajsh, nuk e di javësh, u themelua një shtet, një republikë e financuar nga Serbia, e cila quhej Republika e Mirëditës. Në vitin 1920. Dhe kjo republikë u financua dhe u armatos, bërë një territor të vetin Mirëdita, nuk e di deri ku shkoi. Dhe me urdhrin e qeverisë Lushnjës, të dalë nga Lushnja, dhe atëherë më mbrapa që do të bëjë mbreti Zog ishte ministri i brendshëm, u shtyp kryengritja ose themi ky shteti, ky Republika e Mirëditës, i cili u shpall në Shqipëri. Kjo republikë nuk pati mbështetjen as nga qarqet perëndimore, por pati mbështetje të drejtë për drejtë nga Serbia. Po. Nga atëherë Pashiqi, kush ka qenë në Serbi.
Dhe ky ishte një precedent i rrezikshëm për shtetin shqiptar. Ne nuk duam të krijojmë tani një shtet brenda shtetit me bazë fetare. Si tani do na dalin nesër një himar dhe thonë edhe ne do bëjmë shtetin ton sepse ne jemi ortodoks dhe na janë prekur të drejtat e ortodoksisë dhe ne duam të kemi atë kantonizimin, kantonin ton që mos na prekën të drejtat. Pra do ketë një precedent negativ thoni, domethënë të kësaj natyre është problemi i kësaj pune, precedenti që ti në momentin që ti hap dhe problemi më i madh ligjor për çdo gjë është precedenti. Në moment ti hap rrugën për të bërë një diçka, atëherë do ngrihen muslimanët dhe thonë do bëjmë dhe ne një shtet musliman, sunit, ku linë të drejta katolikëve dhe ortodokse. Pra janë teza teje të rrezikshme për nocionin e shtetformimit ton. Nuk duhet neve t'i futemi një valleje të tillë, të ndërtojmë një shtet mbi bazë fetare, sepse i pëlqen Ramës ashtu se pa një ëndër dhe pa Vatikani. Vatikani janë 1 miliard e 200 apo 300 milion katolik në botë. Edhe Vatikani është përfaqësues, është tjetër gjë Vatikani. Brektashi janë rreth 50.000 deri në 100.000 në Shqipëri, mund të jetë 50.000 në Turqi, dhe nuk e kanë një identitet të ndarë, për shembull, sepse nuk e ndajnë veten nga sionizmi, siç e ndajnë, siç përpiqet dhe po promovohet dhe po u bi qëndrohet këtu në kokë këtyre këtu që ta ndajnë veten nga sionizmi dhe ta quajnë veten fe. Pra numri është shumë i vogël. Tek tashin aq pak a shumë në po në Shqipëri po. Pa të që janë turqi këtu në Shqipëri. Si? Ku kanë një drejtues ato në Turqi? Po s'ka fare atje, nuk ka struktura të ashtu. Nuk janë pjesë e xhamive, pjesë e nuk kanë një kështu të till. Nuk e di se çfarë lidhje kanë me autoritetin e këtushëm, a kanë lidhje varësi në një lidhje. Jo, se di. Por ata janë përzënë nga Turqia në 1924 dhe i kreu i tyre erdhi në Shqipëri dhe u strehua këtu dhe themeloja të kryegjyshatën botërore në Shqipëri në 1924. Por ka besimtar praktikant në Turqi, pra lejohet le të themi lejohet, si sekt, si lejohet, nuk ka në shumë, s'ka Turqia nuk por lejohet. Por që shumica janë në Shqipëri, në çfarë zone nëse keni ku janë të përqendruar, ka nuk, një zonë të caktuar nuk ka apo? Në një ide. Po janë shumë pak, nuk i ndjem, se atë janë disa se kjo quhet një lloj tarikati ose një rrym sufiste, brenda. Që do të thotë sufizmi është një kuptojnë. Sufizmi ka qenë një lloj forma e islamit praktikuar në Turqi. Ka qenë një formë spirituale e islamit, pra duke i dhënë rëndësi anës spirituale, shpirtërore. Pa. Dhe këto tarikatet, sikur se është bektashizmi, pra këto sektet apo rrugët, janë disa edhe në Shqipëri ka të tjera. Pa. Për shembull, ne kemi Halveti, kemi Kadiri, kemi këto që janë këtu në Tiranë, nuk e di në qëse, kemi dhe nuk e di Shkodrëm duke që janë tjetër. Edhe, pra kemi disa tarikate edhe në Shqipëri përveç bektashizmit. Por nuk e ndan njëri me thik në mënyrë të tillë. Janë musliman, futen brenda asaj dhe ombrellës së përgjithshme dhe është çështje diskutimi fetar, pse kush ka të drejtë apo kush jo. Në këtyre. Okej, okay. Mirë, nëse kishe diçka se një pyetje, Admir, sepse të shoh me shumë pyetje. Lidhur me këta. Jo, ajo që di të them është që paçka se si temë gjallë shumë diskutime, po në thelë përshit... Gjithmon feja, po, gjithmon... Dhe unë besoj shumë të dialektika pozitive, kështu që ndofta mund dali dhe një konkluzion pozitiv në këtë gjë, po... Po mbetet për të parë, se por, si do të jetë, por që nga... është vetëm filimi i kësaj që është... Mendoj që dialogu edhe dëgjimi atyre personave që realisht kanë ekspertizë si mbi çështjet fetare, si mbi çështjet ligjore, do ishte gjëja më e mirë. Nga ana tjetër unë thjesht ofrova një dëshmi të asajt që... Patjetër, dhe ishte... Sepse prandaj, modeli ishte marrë të Vatikanit. Ajo që ka qenë edhe historia e formimit shtetit Vatikanit si mbështetje për selinë e shenjtë që ekziston që nga... Dhe dhënë, në shekullin e parë. Unë falenderoj shumë. Admir, Floriar, falenderoj shumë që bëtë pjesë e kësaj bisede. Kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit.
Të rinjtë që kanë ide për të zhvilluar biznese në fushën e teknologjisë do të mbështeten me fonde edhe nga Finlanda. Mungesa e financimeve është arsyeja kryesore që shumë të rinjtë citojnë si penguese të zhvillimit materializmin e ideve në drejtim të teknologjisë. Jetojmë në epokën e mendjes, ideve, atyre të thjeshta në dukje, por revolucionarizuese në përmbajtje, ide që vinë kryesisht nga mendjet e të rinjve, por që shpesh mbeten në letër për shkak të klimës ashpër të një biznesi me vizion të ngushtë. Ato pak që ja dalin pas shumë sakrificash mund të konsiderohen edhe si ngjarje shumë të ralla. Për të pasur sa më shumë ide të mbijetuara, përveç fondit shtetëror të rinjve, do ju vihet të ndihmë edhe me një buxhet të dedikuar për startupet nga Finlanda. Është një iniciativë që vjen për herë të parë dhe me dëshirën dhe suportin e madh për t'i dhënë pak progres startupeve Shqipërisë në këtë këndvështrim, në këtë fushë dhe jemi të gatshëm t'i suportojmë dhe t'i mbulojmë me investime. Në Slash mund të aplikojnë të gjithë të rinjt që kanë një ide inovative, ndoshta jo thjesht në fazën fillestare të një ideje, por duke filluar të paktën nga 6 muaj deri në 3 vjet që quhet një startup. Boral Damina, e reja që u zhvendos rreth 3 vite më parë nga Shqipëria drejt Helsinkit të Finlandës, tregon edhe se si do të funksionojë procesi për mbështetjen e ideve novatore. Aplikuesit do të përzgjidhen të gjithë nëpërmjet website-it, do bëjnë aplikimin e do t'i përzgjedhim, do të ketë një përzgjedhje prej 50 aplikantësh që do të dalin në pitch competition, të cilët do të trajnohen nga Finlanda, nga ambasada e Finlandës dhe nga startupet e Finlandës për të bërë një pitch të mirë dhe për të tërhequr vëmendjen e investitorëve të huaj që të investojnë në këto startupe shqiptare. Ndonse Shqipëria karakterizohet ende nga një mjedis i vështirë, për arritje të tilla gjendet mundësia për të shndërruar idet në risi. Ideja triumfuese, përveç se sa e veçantë, po konsiderohet për herë më shumë edhe si e domosdoshme për ekonominë e vendit. Inovacioni mund konsiderohet si themeli i progresit dhe si i tillë nuk është thjesht dëshira për ta zhvilluar, por është një domosdoshmëri për të ndërtuar një ekonomi konkurruese dhe të shëndetshme. Dhe si e tillë nevojitet një qasje shumë e koordinuar ndërmjet të gjithë aktorëve të përfshirë në inovacionin, por edhe për te inovacionit, çfarëdo që lidhet me një ekonomi konkurruese si përmarrjet e vogla edhe ato që janë më të konsoliduara. Mungesa e financimeve po rezulton si arsyeja kryesore që shumë të rinjtë citojnë si penguese të zhvillimit dhe materializimit të ideve në drejtim të teknologjisë. Nevojën emergjente për të vlerësuar njerëzit dhe idetë e tyre si kapital të çmuar e vuri në dukje. Së fundmi edhe Forumi Ekonomik Botror që ju kërkoi qeverive të vendosin individin dhe teknologjinë në qendër të politikave të tyre. Një kredi në euro apo në lek, pavarësisht tundimit për të paguar më pak momentalisht për shkak të kursit të këmbimit huamarsit, u treguan më të kujdesshëm dhe morën më pak kredi në euro. Kredia e pambrojtur në valutë ra me 1 miliard lek në gjysmën e parë të vitit, teksa individët morën më pak kredi në valutë, bankat u treguan më të kujdesshme ndaj bizneseve. 1 euro dhe dollar në nivellet më të ulta historike prej më shumë se 2 vitesh, nxitë qytetarët dhe bizneset i drejtoheshin bankave të merrnin kredi në një monedhë ndryshe nga ajo që sigurojnë të ardhurat aktuale. Por pavarësisht tendencës së ndikuar nga psikologjia e tregut, se me 1 euro poshtë nivelit të 100 lekve, do t'i paguanin kostet e kredive më pak, të shumë t'ishin ata huamarrës që u treguan të kujdesshëm, duke bërë që stoku i kredisë së pambrojtur në valutë të bjerë me rreth 1 miliard lek në 2024, ndërsa në terma vjetor rëni arriti në 5.7%. Kjo ka qenë një tendencë ka hershme e faktit që një individët, kur blejnë pasuri, të merë një kredi në valutë, kryesisht në euro, me të cilin çmimet janë dhe çmimet e pronave. Dhe favorizuar kjo dhe nga normat e interesit të kredive, të cilat në euro kanë qenë më të favorshme se sa ato në lek. Por në pikpamin e riskut, ky ka qenë një ekspozim për këta individ, të cilët e ka marrë kredin në një valutë tjetër, ndërkohë që të ardhurat i kanë në monedhën vendase, në lekun shqiptar. Një rrezik i cili ju shfaqet her pas here. Ndërkohë që në të ardhmen mund të jenë dhe ka probabilitete të tilla, të cilat do të bëjnë që valuta të jetë të shtrëngtohet krahasuar me lekun shqiptar. Që do thotë, nuk do të jemi më 1 euro me 100 lek, por mund të shkojmë përsëri në raportin 1 euro me 140 lek. Ishin individët ata të cilët u treguan më të kujdesshëm, duke marrë më pak kredi në valutë, ndërsa bizneset nuk e ndryshuan ndikimin e tyre në totalin e kësaj kredie. Kryesisht huamarrësit që marrin kredi në valutë të huaj për blerjen e pasurive të palueshme dhe zhvillimin e tyre, zënë 60% të stokut, pasur më tej nga kredia për tregtim me 15%. Ndërtuesit kujdesen
për rreziqet e kursit të këmbimit. Po të kujtojmë këtu se çfarë ka ndodhur me monedhën në Turqi. Zhvlerësimi i monedhës tyre me hapa shumë të mdhenj e ka rrezikuar shpesh ata investitorë të cilët janë bazuar mbi atë monedhë për pricing, për çmimin e pronës. Duam apo zuam, sado që ne lekun e kemi të fortë tani, përsëri dyshimi dhe frika dhe meraku vazhdon të qëndrojë tek investitorët dhe tek gjithë të tjerët për këtë normë të këmbimit valutor. Për të paraprirë kredive me probleme, në total rënje e kredisë së pambrojtur në valutë tregoi tërheqje të bankave për t'u ekspozuar ndaj kursit të këmbimit. Më të kushtozuara këto institucione financiare u treguan ndaj sektorit të bizneseve. Koreografi Angelin Preloca e ka nisur festivalin ndërkombëtar të kërcimit në Tiranë me një prall, vepra e njohur liçeni mjellmave, është duartrokitur këtë fundjavë edhe për aktualitetin që përcolli. Ai është i njohur për rrëfimin e prallave me magjinë e lëvizjeve skenike. Ka rrëmbyer duartrokitjet e gjithë botës me Barbardën e më pas me shfaqjen Romeo dhe Julieta. Në Tiranë këtë fundjavë vjeshtë ka sjell një koreografi të krijuar në vitin 2020, liçenin e mjelmave. Pralla e njohur ishte veshur me elemente aktualitetit. Odeta e këtyre kohëve ishte një vajzë që donte liçenin, por që dashurohet edhe me djalin e drejtuesit të një kompanie që shet platforma të shpimit të naftës. Ça veut dire que les fondations sont presque les mêmes que le ballet traditionnel, mais toute la construction, elle est moderne et contemporaine. Baza janë pothuajse të njëjta që kanë qenë ke versioni klasik, por tani çdo gjë është më kontemporane dhe më e zhvilluar. C'est-à-dire qu'on reconnaît des choses de l'ancienne version de Marius Petipa. Mais l'écriture est complètement différente. Njohim versionin e vjetër të Marius Petipa klasik, por shkrimi i kësaj koreografie është komplet ndryshe. Kjo prall mbriti në Teatrin e Operës dhe Baletit sa klasike me muzikën e Tchaikovskit, po që edhe moderne përmes skenografisë, ku shfaqeshin mes gjelbërimit vinçat e platformat, ndërsa përmes ndriçimit gjendja. Par ailleurs, chaque fois que je commence une nouvelle création, il y a trois mots qui me portent, qui me guident. C'est texte, contexte et prétexte. Tani po bën një kreacion të ri dhe janë tre fjalë që po e guidojnë, është tekst, kontekst dhe prétexte. Compagnie. Notamment la première qui viendra suite quelque chose de très funk. Et gratuit pour la population. Kjo fundjavë çeli me këtë premierë dhe festivalin internacional të kërcimit, që drejtohet artistikisht nga koreografi shqiptar francez Angelin Preloca, e përveç trupave të huaj, pa diskutim, sill shumë art. Ka përfunduar edhe edicioni 15 i konkursit ndërkombëtar të fotografisë Focus Award. Artistë dhe fotoreporte nga e gjithë bota kanë rrugëtuar me imazhet e tyre në Tiranë dhe Fier, ku mbajt këtë vit Focus Award. Ai nuk e ka lëshuar asnjëherë aparatin nga dora, asatëherë kur COVID-19 mbylli gjithë kënd në shtëpi. Njerëzit humbën shumë çka, pasionin, lirin për ta ecur, shpesh edhe durimin, por ai nuk e humbi kur. Në edicionin e 15 të Focus Award, duartrokitjet i rrëmbeu Ernest Baba. Kam një dedikim për të qmin. Ja dedikoj djali tim për i këtorë, për i si Baba. Fotografia bardezia të rëkur bota duke se ishte paralizuar për shkak të pandemis, përsolli jetën dhe lëvizjen që se cilit të mungon të atë ko. Kjo
fotografia është realizuar në kohën e Covidit. Kur ishim të izoluar dhe ishim brenda shtëpisë, por nuk lëvizhim dot, kishim atë dhe un prap sido që ishte, aparati nuk e ndava nga dora. Nga dritarja kam vazhduar të fotografoj. Dhe kjo fotografi është nga dritarja ime. Jam të realitetit, të njerëzve të thjeshtë, si që është jeta në lëvizje, në momentet të ndryshme. Dhe... Një thatë që ishte vetë jeta në atë fotografi, si ka qënë jeta juaj me fotografin dhe me aparatin? Rrugë e gjatë, që fëmini e kam njësër fotografin. Besoj sa se do ndërpresësh fotografin që do rem pensioni joj, për kundra si të jam edhe me i lirë. Edicioni 15 i Focus Award është mbyllur duke shënjuar tre ekspozita të fotografisë, një në Tiranë, një në Galerin Fab, për fotografin raportuese atë të lajmit dhe dokumentimit, një tjetër ekspozit në dy katet e galerisë në Fier dhe në hollin e teatrit Byllis, ku ekspozoheshin imazhe retrospektiv. Ishte thjesht një punë, por ishte një përgjegjësi, sepse tashmë rreth janë mbledhur gjithë fotografët më me emër shqiptar. Dhe të gjithë së bashku kanë dhënë nga një dorë për të arritur deri këtu. Nuk është asgjë diçka e ndërtuar në mënyrë personale, por është gjithçka e ndërtuar nëpërmjet gjithë fotografëve shqiptar që kanë kontribuar herë në juri, herë në këshilla, herë në pjesëmarrje dhe kemi arritur të gjithë bashkë deri këtu. Benja, e mban mend edicionin e parë. Disave mund t'i dukur një ide e çmendur, pa diskutim kjo e organizimit të një konkursi që është festival, ekspozit, përballje, dialog mes artistëve. Sa e vështirë ka qenë për të arritur në këtë rrugtim 15 vjeçar, dhe si mban mend hapat e parë? Sigurisht që nuk e kishim imagjinuar deri këtu dhe filloi si diçka e thjeshtë për të kuptuar dhe njohur. A kishte njerëz të tjerë që e mendonin fotografin kështu si unë? Pritëse një dekadë Focus Award është bërë jo vetëm internacional, por ka frymzuar Kosovën dhe vendet e rajonit që të kenë një konkurs të këtij lloji, si një mundësi ku fotografët të mund të dialogojnë e shkëmbejnë përvojat e tyre.
Izraeli ka nisur fushatën më intensive të bombardimeve kundër Hezbollahut në Liban, duke vrarë rreth 200 persona dhe duke plagosur me qindra të tjerë. Izraeli thotë se kishte pralajmëruar banorët të evakuoheshin përmes mesazheve, por autoritetet libaneze flasin për një luftë shfarosjeje. Përshkallëzon rrezikshëm konflikti në Lindjen e Mesme. Pas një fundjave me shkëmbime të rënda zjarri, ushtria izraelite nisi valën më të gjerë të sulme vajrore kundër Hezbollahut të mbështetur nga Irani, duke goditur njëkohësisht Libanin jugor, luginën e Bekas dhe rajonin verior pranë Sirisë. Avionët e Tel Avivit ndërmorën bombardime intensive në qytete e fshatra, duke goditur rreth 300 objektiv, siç pretendojnë. Sipas autoriteteve në Liban, rreth 200 persona kanë mbetur të vrarë dhe mbi 700 të tjerë janë plagosur. Më herët Izraeli u bëri thirrje civilëve të largohen nga zonat ku operon Hezbollahu, para se të nisnin sulmet e precizionit të lartë. I pyetur nga gazetarët për një inkursion të mundshëm toksor në Liban, zëdhënësi i forcave të mbrojtjes Daniel Hagari tha se do të bërin gjithçka të nevojshme për të mundësuar rikthimin e sigurt të qytetarëve të evakuar nga veriu i vendit në shtëpitë e tyre. Shortly. Së shpeti, IDF do të angazhohet në sulme të gjera dhe të precizionit të lartë kundër objektivave terroriste, të cilat janë gulitur gjërësisht në të gjithë Libanin. Ne këshillojmë civilet në fshatrat libanes të vendosura brenda dhe pranë ndërtesave në zonat e përdoro nga Hezbollah, për qëllime ushtarake, që me njëherë të largohen për sigurinë e tyre. Kryeministri libanez akuzoi Izraelin për një luftë të shfarosjeje dhe për një plan që synon të shkatërrojë fshatra e qytete libaneze. Ai bëri thirrje shteteve të fuqishme të OKB-s të ndikojnë për t'i dhënë fund agresionit, por ministri i mbrojtjes në Izrael tha se sulmet do të vijonin deri në përmbushjen e qëllimit. Ndërsa në media po qarkullon lajmi për vrasjen e mundshme të kreut të Hamasit, Yahya Sinwar, IDF tha se nuk mund të konfirmojë as të mohoj vdekjen e tij. Situata e luftës në Lindjen e Mesme ka mbërritur në momentin më kritik, sikurse ndoqim dhe nga materiali, ka patur një seri bombardimesh nga ushtria izraelite drejt Libanit, duke shkaktuar vdekjen e qindra personave dhe shumë të plagosur të tjerë. Përveç kësaj, pra situatës në Lindjen e Mesme, gjatë minutave në vazhdim do të përpiqemi të kuptojmë se çfarë po ndodh edhe me luftën mes Rusis dhe Ukrajinës. Zhvillimi më fundit është se nesër në 24 shtator, ashtu si kur se ishte njoftuar, presidenti Zelenski do t'i prezentoj presidentit Amerikan, por dhe dy kandidatëve për president, Kamala Harris dhe Donald Trump, planin e ti të paqes, apo plani i fitore, si kur se shqytu ndryshe nga media ndërkomtare. Për të gjitha këto, me mua në studio është pedagogu mardhëneve ndërkomtare Emilio Qika. Mirëserë në studio, zoti Qika. Kënaqësi. Fillimisht, ndalemi pak në Lindjen e Mesme, pasi atje situata ka precipituar në mënyrë të frikshme përsa i përket numrit të viktimave të cilat po regjistrohen ditë pas dite, sikur të mos mjaftonin mira viktimat në Gaza, tashmë ka viktima edhe në Liban. Protagonisti kryesor i tyre është ushtria izraelite, Izraeli. Çfarë po ndodh atje? Kemi një zgjerim në mënyrë të frikshme të këtij konflikti? Për fat të keq, kemi po ndodh ajo e cila është përpjekur gjithë komuniteti ndërkombëtar, kryesisht edhe të Bashkuara të Amerikës, ta evitonin. Duke bërë thirrje për vetëmbajtje kryesisht kundrejt Izraelit. Megjithatë, ditët e fundit po shohim që kemi një mësymje të forcave të ushtrisë izraelite kundrejt Libanit dhe kundrejt atyre që ai konsideron si objektiva ushtarak të Hezbollahut dhe të sulmeve kundrejt territorit izraelit. Megjithatë, ka dy elemente, do thoshja unë, të cilët janë të rëndësishme për të analizuar në këtë konflikt. Në radhë të parë, cila do jetë kundër përgjigja Hezbollahut, duhet është të dim apo duhet të njohim edhe publikun që Hezbollahu është një organizat ushtarake, por që nuk është pjesë integrale, pra nuk është pjesë e ushtrisë së shtetit të Libanit, është një organizat ushtarake e më vetme që operon brënda Libanit, pra brënda teritorit të këti shteti. Dhe duhet parë, në radhë parë, ajo se cili do jetë reagimi dhe kundër përgjigja, duke patur në arasysh atë që është kapaciteti ushtarak i Hezbollahut, në radhë parë, që do të thotë ka një kapacitet jashtëzakonisht shumë të madh raketor, i cili është i mbështetur në radhë parë nga Irani dhe në radhë dytë edhe nga forcat të tjera apo shtetet të tjera të cilat janë furnitore kundrejt kësaj organizate.
E thënë kjo, duhet pa dhe ajo cili, dhe ai cili do jetë reagimi i shtetit të Libanit dhe ushtrisë të këtij shteti. Pra kemi dy komponente. Në qoftë në radhë të parë, pikërisht këtu do të ndaloja. Në radhë të parë, konflikti në Dukje është ndërmjet Izraelit nga njëra anë dhe Hezbollahut nga ana tjetër. Por sulme ndodhin brenda në territorin, pra brenda në atë që është aspekti gjeografik i shtetit të Libanit. Dhe rrjedhimisht duhen parë edhe qëndrimet e shtetit, a mbështet apo a mbështeten ndër mbështeten do thoshja unë Hezbollahu nga njëra anë edhe ajo që janë strukturat qytetërore të Libanit. Sigurisht që në momentin e ekzistencës së kësaj organizate brenda territorit të Libanit ka një mbështetje ose që të dyja mbështesin njëra tjetra. Por deri më tashmë nuk ka patur një sulm do thoshja unë qoftë në aspektin e retorikës po edhe e të ushtarak të forcave izraelite kundrejt atyre që janë ose të paktën publikisht kundrejt atyre që janë le të themi baza ushtarake të ushtrisë së Libanit. Rrjedhimisht duhen parë këto dy elemente se si do kundër reagojnë. Kemi një sulm të ditëve të fundit siç tham, i cili është përqendruar në ato që janë le të themi baza ushtarake e Hezbollahut që ka mundësi goditjeje brenda territorit të Izraelit. Por ashtu siç u thash edhe më përpara, ka një kapacitet të fortë raketor, i cili mund të pa edhe nga territore më brenda Libanit mund të sulmoj kundrejt Izraelit. Pra mund të avon në rrezik Izraelin, nëse i përdor ato. Nëse kapacitetet ushtarake të cilat paraqiten janë reale nga njëra anë. E dyta, në qoftë se nga ana tjetër do përdoren sigurisht që mund të kenë në target ato që janë mund të jenë territore të ndryshme brenda Izraelit që mund të jenë nga ato civile deri në ato ushtarake në momentin e goditjes ashtu siç ndodhi edhe gjatë sulmit nëse kujtojmë në të shkuarën të Iranit apo edhe gjatë sulmit fillestar të Hamasit kundrejt Izraelit në momentin e lëshimit të tyre mund të godasin një spektër të gjerë nga ato civil deri në ato ushtarak. Ka vetëm një pyetje zotë që ka për ta kuptuar si është organizata ushtarake Hezbollahut me ata të Hamasit, nëse do t'i vendosin në Peshore, janë dy të ndryshme për sa i përket kapaciteteve ushtarake? Sigurisht kapacitetet ushtarake të Hezbollahut ishin jashtëzakonisht shumë të mëdha se ato të Hamasit. Dhe qoftë në aspekt ushtarak, qoftë në aspekt organizimi, qoftë në aspekt shtrirjeje, qoftë edhe në aspekt të mirë organizimit, do thoshja. Megjithatë, duhet thënë që Izraeli në një farë mënyre pjesën e goditjes kundrejt Hamasit e ka përbushur në pjesën më të madhe të tij dhe kundrejt edhe territorit të gjerë në Palestinë. Kështu që edhe përqendrimi tashmë ka shkuar kundrejt atij që është le të themi kundërshtari, armiku kryesor në rajon kundrejt ekzistencës territoriale të Izraelit, apo edhe të dëmeve brënda Izraelit. E qarë, ju përmëndet pak më herët, pra qoftë kundër përgjigja e Hamasit në fillim dhe Izraelit, qoftë e Iranit, qoftë e Hezbollahut, kanë qenë breshëri bombardimesh në fakt, por pashkaktuar dëme reale. Mund të ketë diçka më tepër se kaq tani. Nuk mund të themi, nuk mund të themi. Apo dhe i shmangën një luftë edhe vetë këto vende. Nuk e duan një konflikt me Izraelin. Nuk mund të themi që nuk ka patur një të paktën në atë që ishte sulmi i parë i Hamasit nuk ishte impakt real. Përveç se sulmeve raketore që ato kishin një sulm i cili ishte mësymje deri diku territoriale. U futën në përveç shtatëtorit të mbas kësaj. Mbas kësaj duhet të thënë që është vërtet në perspektivën që ju e paraqesni. Edhe sulmi i Izraelit, unë kam thënë, më falni, i Iranit, unë kam thënë edhe në dalje të tjera të mia, ishte një sulm i cili merrte formën e paralajmërimit kryesisht kundrejt Izraelit. Sulme të tilla në të cilat shpallet koha, mënyra, zona ku do sulmohet janë më shumë ishte një më shumë një kundërpërgjigje
për të qenë të barabart kundrejt sulmit që kishte bërë Izraeli brenda në territorin e Iranit, dhe se sa më shumë me një impakt real në atë që është, le të themi, goditja e kapaciteteve ushtarake të Izraelit. Ana tjetër duhet të them që Izraeli është një nga shtetet më të mbrojtura në aspektin botror dhe jo vetëm rajonal, në investimet ushtarake që ka dhe në atë që është teknologjia ushtarake për mbrojtjen territoriale të tij. Gjë që vjen si pjesë e zhvillimit të vetë shtetit dhe të industrisë ushtarake të Izraelit, ashtu edhe të mbështetjes që ka nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që janë te i mase të investuar në ato që janë furnizimi për kryesisht për mbrojtjen ajrore të Izraelit. E para kjo e dyta është mbrojtja politike që i jepet nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke qenë deri diku edhe garantori në një farë mënyre, nuk do thoshja territoriali i Izraelit, por një garantor i ekzistencës të Shtetit të Izraelit në një këndvështrim sigurisht që është. Si në atë të mbështetjes politike, ashtu edhe ushtarake, ashtu edhe financiare. Pra ka paketa të përvitshme financiare të cilat shkojnë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kundrejt Izraelit në mbështetje të tij, duke pasur parasysh. Sigurisht. Dhe kjo ndodh për arsye të pozicionit geostrategjik të Izraelit dhe të pozicionit në, po e them në thonjza, në mbrojtje kundrejt vendeve të tjera të rajonit ku është i vendosur. Edhe pse një pjesë e mirë e territorit apo e shteteve të cilat rrethojnë Izraelin nuk janë në konflikt të drejtë për drejtë tashmë me të. Pra ka shtete mjaft shtetet të gjirit që tashmë janë të linjizuara me politikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, do thoshja, jo me shtetet, jo kundrejt Izraelit, por për sa i të aleancave me Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk janë në një kundër përgjigje apo në një sulm kundrejt të drejt për drejt kundrejt Izraelit. Mund të shkoj kjo luft deri në një ky konflikt, në një luft toksore? Sigurisht, ajo që diskutohet apo ajo që shqyrtohet në analizat e të paktën të sigurisë, të ekspertëve të sigurisë, ajo që do ishte më e vështira dhe më e përgjakshme, realisht do ishte një mësimje toksore nga ana e Izraelit. Nuk është shmangur. Madje ministri i mbrojtjes e Izraelit e ka vendosur si një objektiv që në një moment të caktuar mund të ketë një mësimje teritoriale brënda Libanit. Kështu që ngelet për të parë, nëse do mjaftohet me këto që quhen goditje strategjike të sistemeve raketore të Hezbollahut, apo do vazhdojnë në një fazë tjetër dhe në një zhvillim i cili do ishte jashtëzakonisht shumë i rëndësishëm, por edhe do thoshja shumë me risk edhe për Izraelin edhe për humbjet izraelite brenda territorit të Libanit. Ecim tani pak me luftën tjetër në Europë, por do të ndalemi tek ajo se çfarë pritet të ndodhë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Zelenski ndodhet atje edhe për përpunimet e asamblesë përgjithshme të OKB-s dhe sikur se shton nga mediat, do t'i paraqes planin e fitores. Deri tani kishim dëgjuar plan paqe, pra nuk është hera e parë që Zelenski prezanton diçka të tillë. Tani, si duhet ta kuptojmë këtë, zotit Çika? Nuk është rastësore. Plani i fitores së Zelenskit. Nuk është rastësore dhe për zgjedhja e emërtimit pikërisht të kësaj pakete. Edhe pse konsum gjeopolitik, domethënë si duhet. Edhe pse do. Duhet parë. Edhe pse do thoshja që kem dim pak në lidhje me se çfarë përmban ky plan, ato të cilat kanë dalë në publik janë kryesisht kërkesat për mbështetje, të cilat deri tani nuk janë të reja. Pra, ato që dhe nuk janë kursyer. As pak. Madje do thoshja që ato të cilat janë publike dhe nëse i qëndrojmë këtyre, do shohim që ka një kërkesë për financime të mëtejshme, ka një kërkesë për armatime të mëtejshme, ka një kërkesë për mbështetje politike të mëtejshme, ka dhe një kërkesë e cila është e paplotësuar deri tani, nga të gjitha këto të mëparshme, që është dhënia e lejes për përdorime të raketave, të cilat kanë rreze të gjatë goditje, të cilat mund të godasin brenda ose në thellësi të territorit të Rusisë. Kjo është e vetmja deri tashmë e cila nuk i është dhënë Ukrainës. Nëse nuk e di, nëse
është ky administrat në Shtetet e Bashkuara të Amerikës e cila do marrë një vendim për këtë plan e para kjo. E dyta, fakti që do i paraqitet edhe kandidatit republikan dhe ish presidentit Trump më bën të besoj që që është një plan i cili ndoshta nuk do merret nga kjo administrat, por do jetë në vazhdimësi. Mm-hmm. Dhe kjo pastaj vjen në pyetje se sa efektiv apo se sa do plotësohet ky plan në aspektin e nëse do kemi një ndryshim të administratës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës pas zgjedhjeve të nëntorit. Rjedhimisht, do thoshja që është më shumë një plan i cili kërkon një mbështetje të qëndrushme në vazhdimësi për Ukrajinë, pra mos të ketë një stepje për ndihmë kundrejt Ukrajinës, se sa diçka të re. Në qofë se do jepej dhe pika e katërt të cilën paraqita që nuk është zënë deri tani, pra goditja brenda në thellësi të Rusisë, nuk e di se sa do ishte një plan fitore apo do ishte një thellim i konfliktit e me pasoja të cilat mund të ishin jashtëzakonisht shumë më të rënda. Nëse do marrim parasysh që dogmat ushtarake të Federatës Ruse nuk lejojnë, madje kanë arritur deri tashmë, kanë lejuar deri diku ato që janë goditje në zona territoriale të cilat janë të afërta me kufirin, apo edhe ndërhyrja si që është në Kursk. Por, goditje brënda territorit, do të thotë goditje në objekte të një rëndësie të lartë, të cilat mund të shkojnë në qoftë në ato bërthamore, deri në ato të cilat konsiderohen në dogmat ushtarake dhe të vetë ekzistencës së Federatës Ruse si vija të kuqe. Rjedhimisht, kundër përgjigja e një force bërthamore kundrejt fenomeneve të tilla, është më shumë një përkeqësim i situatës se sa një zgjidhje e situatës. Megjithatë, kjo ju thash edhe njëherë, besoj sepse që ky plan më shumë i mëshon faktit të ditës së nesërme, që po shkojmë mes të paktën në të ndështrimin tim. Dita e nesërme po na çon drejt asaj që është e pashmangshme që do jetë negociata. Dhe ulja në këtë tryezë negociata, është qofse në atë që ishte takimi i parë nuk ishte përfshirjen e Federatës Ruse, në takimin e dytë është e pashmangshme prezenca e saj, madje edhe shtetet aleate dhe mbështetëse kryesore të Ukrainës më shojnë drejt kësaj. Dhe vetë Ukraina më shonë për prezencën e Federatës Ruse në këtë tavolin bizetimesh. Dhe ajo që ka synim më shumë Ukrajina në këtë plan, është që të jetë në pozicione negociuse kundrejt Rusis. Mos të harrojmë që ka një periudhë më shumë se 6 muajore që Rusia po avancon në front. Edhe pse kishte një inkursion brenda në Kursk nga forcat e Ukrainës, në aspektin e frontit dhe të përplasjes, Rusia është në një avantazh në të gjithë frontin. Dhe madje ka arritur në pikën që po rrethon dhe pjesën gjeografikisht pjesën e Kursit. E Kursit dhe të Sunit. Zotit Shika, do të thotë që Zelenski të pranoi që katër rajone të cilat Rusia i konsideron dhe temi si të pushtuarat, i konsideron si të sajat, por a mund të pranohet kjo? Tashme edhe juridikisht, në atë që është... Po, nga Zelenski, sepse këtë kërkon Rusia fundja, këto, në dërë të tjera. Këto rajone, ashtu si që edhe ju e thatë, edhe juridikisht, tashme janë pjesë e Federatës Ruse, duke nëse kujtojmë, ka bërë një referendum të cilat në këto zona kanë votuar për bashkimin me Federatën Ruse. Tashme ato konsiderojnë aspektin kushtetus të Federatës Ruse si teritor i saj. Nga ana tjetër, sigurisht që Ukraina dhe pjesë e mirë e aleatëve të saj, ose pjesa e të gjithë aleatët e saj, nuk e pranojnë këtë fakt. Me gjithatë, nga ana tjetër, cila do jenë pikat ose se si do diskutohet në negociata, sigurisht që këto teritore do jenë pjesë e diskutimeve, se nëse do arrim në atë që janë kërkesat
Për shembull, presidenti Zelenski nuk ka pranuar kurrë që të vendosi si le të themi si më dyshje në ato që janë negociata ndërmjet dy vendeve, dhënien e këtyre territoreve. Pra nuk ka pranuar kurrë që të japi këto territore, madje ngre edhe kërkesa edhe kundrejt Krimes, që është marrë që në 2014, pra vazhdon dhe konsideron si një territor të Ukrainës. Është e vështirë që të dyja palët me kërkesa maksimale të ketë çojnë drejt zgjidhjes. Por në momentin, jam bindur që në momentin e vendosjes në një tryes të negociatave, zgjidhja do vi sigurisht ndërmjet vizitimeve të këtyre dy vendeve. Gjithmonë në negociata dikush do bëjë lëshime, dikush do përfitojë në një aspekt tjetër. Është e pashmangshme që mos të bëjnë lëshime në negociata, por edhe përfitime nga anë tjetër. Cila do jenë lëshime dhe përfitimet, ngelet për tu parë. Me gjas, jo me këtë administrat. Me gjas, vështirë. Është e vështirë që për një muaj të kemi... Cila është qasja, ose sa të rëndësishme janë zgjedhjet amerikane, apo presidenti i ri amerikan për këtë luftë? Decizive, do thoshja. Do me thënë, qasja e Donald Trump? Decizive do jetë nëse çfarë do që të jetë rezultati i zgjedhjeve, qoftë nëse ish presidenti Trump kthehet në drejtimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, qoftë se zonja Harris arrin dhe merr presidencën, që të duja në dy qasje të ndryshme, do thoshe unë, janë decizive për mënyrën se si do zhvillohet konflikti dhe a do përfundoj konflikti në Ukrajinë. Do shta të dyja, konfliktin në Ukrajinë në një farë, janë dy konflikte me natyrë të ndryshme. Janë vërtet konflikte të cilat momentalisht në botë janë më të rëndësishmet, por nga ana tjetër, se kanë dhe një përfshirje ushtarake, por kanë një natyrë të ndryshme dhe për interesin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Janë me një këndvështrim shumë të ndryshëm, cili është dhe cila është akoma më shumë interesi Shteteve të Bashkuara të Amerikës për rajonin në gjirin Persik, dhe cili është edhe interesi në lidhje me konfliktin në Ukrajinë. Megjithatë, konfliktin në Ukrajinë është një konflikt i cili të paktën në këndvështrimin e Federatës Ruse është me synimin e ndryshimit të rendit të botëror. Pra, edhe në atë që ka qënë nëse themi pas dhe shojmë momentin e nisjes së sulmit kundrejt Ukrajinës dhe qëndrimin e presidentit rus, do shojmë që një nga pikat kryesore të deklaratave të tij ishte pikërisht thyerja e saj që është monopoli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe prishja e këtij rendi botëror, prishja në këndvështrimin e tyre nuk është negativ, prishja është të ndryshoj formatimi në aspektin e ati që është perëndimi dhe të drejtës ndërkombëtare, nuk mund të ndodhi në këtë mënyrë. Kështu që janë dy botët që përplasen mbi Ukrajinën dhe ato që janë dhe do thoshë janë zhvillimeve ushtarake po edhe politike brenda në Ukrajinë. Kështu që zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke qenë se është vendi drejtues i botës dhe është vendi i cili ka shtrirjen me ndikimin më të madh në planet, janë decizive jo vetëm për këto konflikte, por edhe për interesat e Europës në përgjithësi, mënyrën se si do jenë marrëdhëniet Shteteve të Bashkuara të Amerikës me Europën në veçanti, por akoma edhe më gjerë në territoret të tjera të cilat mund të kenë Balkanin, pa akoma më tej që janë edhe shumë të rëndësishme në aspektin global, si që është marrëdhënia me Kinën. E qartë, ju falenderoj shumë zotë Çile, që ishit në studion e Adysjene për zhvilluar këtë bisedë. Partia në pushtet në Kosovë thotë se do të gjenden modalitetet e duhura dhe në kohën e dur që vendit të mos përjashtohet nga procesi Berlinit. Opozita akuzon qeverinë se po e fut shtetin në sanksione dhe lista të zeza. Presioni nga Gjermania bëri që Kosova të reflektoj. Lëvizja vetëvendosje në pushtet sinjalizon se në afatin e duhur kohor do të gjenden modalitetet për të hequr masat e sigurisë ndaj mallrave serbe
Shefja e grupit parlamentar të kësaj partie, Mimoza Kusari Lila, tha se presioni gjerman ndaj Kosovës se mund të përjashtohet nga procesi i Berlinit është i padrejt pasi goditet më rënd nga vendet e tjera të rajonit. Kosova është në pritje, siç e dini, të skenerëve detaj, të cilët do të bëjnë skenimin e kamionëve apo mauneve që hyjnë në gjitha pikat kufitore, në veçanti për shkak të problemeve të sigurisë në atë pjesën veriore, dhe unë besoj që në afatet kohore do të gjendet modaliteti më i mirë që në momentin kur të kemi siguri të plot se mund të parandalohet çfarë do kontrabandimi ilegal nga ana e Serbisë për brenda territorit të Kosovës, mund të hiqet masa e sigurisë që po e rritheksoj është çështje e sigurisë kombëtare. Nga Partia Demokratike e Kosovës në opozite konsiderojnë qasjen e qeverisë të gabuar. Se kemi imaginu asnjëherë që përfundimi i mandatit të qeverisë Albin Kurtit e nxjerr Kosovën të sankcionuar. Pra kjo ka qenë, kjo nuk besoj që i ka shkuar mendje dikujt ndonjë prej qytetarëve të Republikës Kosovës që përfundimi i mandatit të qeverisë Albin Kurtit e nxjerr Kosovën të sankcionuar. Po fatkeqësisht këtu jemi. Nuk mund të presim, e tashtë dhe maherët, nuk mund të presim agjen zhvillimore dhe nuk mund të presim çështje ndryshe për këtyre njerëzve që na kanë krumbur këtë situatë. Kritikat e forta në drejtim të qeverisë Kurti u lëshuan edhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës. Kosova është blacklisted. Pra, Kosova është nuk është formalisht në listën e zezë, po është në listën e zezë e secilës iniciativë rajonale, secilës iniciativë të Bashkimit Evropian, secilës listë arinë ndërkombëtare, në secilën iniciativë tek Amerika. To deklarata erdhën pas mbledhjes së kryesisë së kuvendit. Në këtë takim u caktua seanca plenare e radhës për të njëjtën e 26 shtatorit, ku në rënd ditë mes tjerash janë tre marrëveshje ndërkombëtare për shqyrtim. Liria e medias dhe siguria gazetarëve në Kosovë ka pësuar një rënje të konsiderueshme. Asociacioni Gazetarëve ka publikuar raportin për vitin 2023-2024, në të cilin evidentohen edhe rastet e kërcënimeve nga grupe kriminale serbe. Ekspertët theksojnë se gazetarët në Kosovë kanë mungesë të theksuar në qasjen legislative dhe dokumentet zyrtare. Kosova ka përjetuar një rënje të konsiderueshme për sa i përket sigurisë së gazetarëve dhe lirisë së medias. Ky fakt është për publik nga raporti i Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës. Treguesit e nivelit të lirisë së mediave dhe sigurisë së gazetarëve për vitin 2023-2024. Sipas raportit që është publikuar të hënës, Sfit ka qenë raportimi nga veriu i vendit ku thuhet se gazetarët janë sulmuar e kërcënuar nga ekstremistë dhe grupe kriminale serbe. Një sulm të tillë ka përjetuar dhe ekipi i ADUSNN më 12 shtator të këtij viti nga 10 ekstremistë serb. Drejtoresha ekzekutive Geto Arb Mulliqi e AKG-s ka thënë se numri i sulmeve ndaj gazetarëve gjatë vitit të kaluar ka shkuar në 41, ndërsa deri më tani janë regjistruar 38 sulme të tilla. Ne kemi 38 raste, pra jemi në shtator, dhe janë 38 raste të raportuara të sulmeve në drejtim të gazetarëve, për dallim nga viti i kaluar ku numri më i madh i sulmeve ka qenë në veri të vendit, si vjet numri më i madh i sulmeve në drejtim të gazetarëve përfshin zyrtar politik, zyrtar të qeverisë apo edhe deputet, të cilë fillojnë fushata denigruese në drejtim të gazetarëve dhe kështu ftojnë edhe ndjekësit e tyre dhe votuesit e tyre që të bëjnë të njëjtën. Nga ana e saj, hulmutuesja Leonid Amorina ka thënë se sfidë për gazetarët është lejtë kalimi orarit të punës për të cilat u ndodh as kompensimi. Pengesave kryesore që gazetarët e hasin gjatë ushtrimit të këtyre të drejtave janë paditë slap apo paditë strategjike kundër pjesëmarrjes publike. Paditë slap janë paditë pa baza që zakonisht ushtrohen nga njerëz të fuqishëm, figura publike, politikan apo biznesmen kundër gazetarëve e për qëllim kanë intimidimin apo friksimin e gazetarëve për me raportu për të cilët atyre nuk ju pëlqejnë. Kurse eksperti ligjor në AKG Yll Zeka sfidë më vete për gazetarët për mendim mungesën e qasjes në dokumentat zyrtare. Njëtë prej të drejtave kushtetuese që kushtetuesja jonë garanton është qasja edhe në dokumentet publike, e cila faktikisht është një instrument shumë i rëndësishëm për punën ditore të gazetarëve. Ajo që kemi identifikuar edhe në vitin 2023 është se ka shumë pakënaqësi rreth zbatimit të legislacionit në fuqi. E drejta e informimit mbrohet në bazë të 25 të kushtetutës, por sistemi menaxhimit të programeve në sistemin ligjor nuk mund të identifikojë programe që përkasin vetëm gazetarëve në bazë të ligjit të tanishëm dhe nuk ka mundësi që të ndajnë programet sipas profesioneve. A do të bëhet kjo me ligjin e ri? Kjo do të jetë në vullnetin e të zgjedhurve të 9 shkurtit. Do të vijmë një tjetër bisedë në këto momente. Sot është zhvilluar një tjetër protest, marshim në Preshev, që ndodh gati 2 muaj pas asaj
që ndodhi edhe në Bujanoc. Unë do të kemë tani në lidhje të drejtë për drejtë, jo vetëm për këtë protestë, por edhe një tjetër ngjarje që lidhet me zotin Ragmi Mustafa, ish kryetari i Këshillit Kombëtar Shqiptar në Luginën e Preshevës, i cili ka treguar vetë se për herë të pestë është dënuar për shkak të ngritjes së flamurit kombëtar shqiptar. Zoti Mustafa, ju përshëndes, faleminderit shumë që jeni në 2 CNN. Shëndetje nga Luginë e Brashevës. Fillimisht, ndalimi pak tek ngjarja e ditës së sotme, protesta që zhvilluar në Preshev. Përse? Cila është, le themi, motivi, arsye e kësaj proteste? Mashi protestuesit sotit për identitet dhe dinitet është po vazhdimësi e protestës të mbajtur muaj më parë në Bujanoc, e cila ishte mbajtur, dhe ka për qëllim sensibilizimin e qytetit Luginës e Brashevës dhe njëkohësisht kërkesën drejtuar Qipërisë, pasisë ndërkombëtare dhe gjithë faktorët të ndryshëm se Luginë e Brashevës vërtet kërkon zgjidhje, zgjidhje të statusit politiko-juridik. Ajo që është më rëndësi theksohet se qytetarët e Luginës e Brashevës në vitin 2001 kanë mshuar marrëveshjen e konsulit me çfarë është ndërpritur krijengritja e shqiptarëve në Preshevë Bujanoc me veç. Dhe krasa saj ka nënshkruajtur diku 3 marrëveshje me Beogradin zyrtar, përfaqësuesit politik dhe institucional Luginës Preshevës, në prezencë të bashkisë ndërkombëtare. Pra, që në vitin 2001, ata që besuan më shumë të demokracinë ishin shqiptarët e Luginës Preshevës, në 1 dhe në 2 besuan që bashkia ndërkombëtare si garant i këtyre marrëveshjeve do të krijoj hapësirë për të implementuar në zhvillimet demokratike që do të ndodhin në Serbi. Ta është dy dekade më shumë, nuk kanë ndodhur kjo, madje kanë nënshkruajtur edhe dy marrëveshje të tjera, për të cilat Serbia po refuzon të implementojë. E që kanë të bëjnë me të drejtat më elementare për shqiptarët e Luginës së Brashevës, këtu flasëm për përfaqësim në institucionet publike, përfaqësim në ato institucione në të cilat janë marginalizuar dhe i mohohet kjo e drejtë, në disa institucione janë base vetëm simbolikisht e në shumë institucione nuk janë fare të prezentuara, nga 14 gjikasi në Bujanoc vetëm 3 nuk ka asnjë zjat fiks në Bujanoc, e madje vetëm 1 zjat fiks nga 9 në Preshev, në spitalin e Brajës tashmë nga 1200 votor nuk është asnjë shqiptar, tashmë së fundmi dy shqiptare kanë marrë. Pra ekziston një mori institucionesh nga të cilës shqiptarët i pamundsohet që të jenë pjesë. Në anën tjetër kemi edhe katër marrëveshje të tjera sa i përket rregullimit të çështjes së njohjes së diplomave nga Republika e Kosovës, pa në parasysh që kryesisht shqiptarët e Luginës së Brashevës studiojnë në universitetet e Kosovës, megjithatë Beogradi zyrtar dhe Matej vazhdojnë të mos i njohë diplomat e tyre, e tashmë 16 gjenerata me radhë e kanë të pamundur që të ushtrojnë profesionin e tyre për fakt të mos njohjes së diplomave të tyre. Pra, një diplomë e cila njihet në Francë, Gjermani, Itali, gjithandej në botë, nuk njihet në Serbi. Gjithashtu, ajo që duhet teksuar shqiptarët e Luginës së Brashevës janë nështruar një procesi të pasivizimit të adresave, për të cilë ka raportuar raporti i progresit Bashkimit Evropian, Këshillit Evropës, raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit, e madje Komiteti i Helsinkut në Beograd ka theksuar se pasivizimi i adresave është spastrim etnik me mjete administrative, për çfarë edhe më tej Beogradi zyrtar refuzon të ndërpres këtë praktikë diskriminuese. Pra, janë gati 7 marrëveshje ose një sër marrëveshje, se cilat janë shkruar disa vite më parë edhe në prani të faktorit ndërkombëtar, por që asnjëra prej tyre ose në përgjithësi ato nuk zbatohen tani në realitetin që jetojmë në këto momente, që do të që kanë të bëjnë me heqjen e të drejtave të shqiptarëve apo me mos përfaqësimin e tyre në shumë institucione. Por ajo që dua të di, meqense thamë në prani të ndërkombëtarve, a ka ndonjë reagim nga ana e faktorit ndërkombëtar për sa i përket shqiptarëve që jetojnë në Serbi, zoti Mustafa? Pra si e shohin ata realitetin, nëse ju e paraqisni kështu, po ata si e shohin? Po, sigurisht, shqiptarët e Luginës së Brashevës kanë qenë edhe në një fushatë tjetër, ka të bëjë me avokimin për të drejtat e tyre në Washington, New York, Bruxelles, Paris e Berlin. Megjithatë, edhe në kontaktet e drejtë për drejta me vajsuse, ambasadave, misioneve diplomatie në Beograd, kanë ngritur këto shqyësime në vazhdimësi e madje kanë ofruar edhe zgjidhje konkrete. Pra planet veprimit për integrimin e shqiptarëve në institucione publike, planet veprimit për ndërprerjen e këtyre praktikave diskriminuese e kështu me radhë.
Megjithatë, në Serbi ekziston një çështje e bashkisë ndërkombëtare për të ruajtur këtë stabilitet, sepse konsiderojnë që në Serbi edhe më tej nuk janë pjekur kushtet për të pasur një rotacion të qytetit e madje zoti Vučić akuzohet për një parti shtet, një parti e cila ka uzurpuar të gjitha institucionet e për të cilat për funksionin e të cilave dhe pjesëmarrjen në këto institucione drejt për drejt është përgjegjës presidenti Vučić. Pra, ne për momentin jemi në një shtet apartheidi i cili po refuzon që të njohë madje edhe vetë ekzistencën e komunitetit shqiptar në Preshev, Bjanos dhe Medveç, ku tradicionalisht kanë qenë shumica, kanë jetuar aty. Dhe e tjetra, që heshtja bashkisë ndërkombëtare lidhet edhe për procesit e tjera rajonale, e që ta kanë të bëjnë her me Kosovën, her me Bosnën, e në vazhdimësi kanë të bëjnë me paqen në rajon. Shpresoni do një reagim? Kjo protest ndodh vetëm 2 muaj pas asaj të Bujanocit. Do një reagim nga ana e Beogradit zyrtar? Ajo që është e rëndësishme që shqiptarët e Luginës së Preshevës të fillojnë gradualisht të radikalizojnë çështjet që janë në duart të tyre, që nuk kupton të shohin edhe mundësi të tjera reaguese sa i përket si komunitet, në anën tjetër sigurisht që ne presim të reagojë bashkia ndërkombëtare. Pasi se çështja e Luginës së Preshevës është në raportet e Këshillit të Evropës, është në raportet e progresit për Serbi, është në raportet për drejtat e njerëzit në se dhe parlament. Atëherë, do të ishte shumë normale që për kërkoj logari se si i trajton shqiptarët e Luginës së Preshevës. Fundja shqiptarët e Luginës së Preshevës nuk kërkojnë më shumë se drejtësi e barazi, nuk kërkojnë më shumë se ajtë sa i takon. E qartë. Mirë, zoti Mustafa, ju përmes një reagimi tuajnë pak ditë më parë, në mos gaboj ka qenë edhe në rrjetet sociale, por gjithsesi keni shkruar se për të 5-ën herë jeni dënuar për shkak të ngritjes së flamurit kombëtar shqiptar dhe kjo në kohën kur ju keni qenë kryetar i Këshillit Nacional të Shqiptarëve në Serbi. Tani mund ta sqaroni pak, kjo nuk është hera e parë që ndodh, por çfarë konkretisht? Pra, si shpjegohet ky dënim kur ndodhi ngritja e flamurit? Po, Këshilli Kombëtar Shqiptar si institucion ka shpallur që 28 nëntori është ditë feste, është ditë e shqiptarëve të Luginës Preshevës, ashtu siç është ditë për çdo shqiptar gjithandaj. Dhe në dy, që Këshilli Kombëtar Shqiptar ka pallur që flamuri kombëtar i shqiptarëve në Preshev Bjanos dhe Medveç është flamuri kombëtar të cilin të gjithë shqiptarët e njohin gjithandaj. Në kuadër të këtyre përgjegjësive sa kam qenë në krye të Këshillit Kombëtar Shqiptar, unë për çdo vit kam respektuar vendimet e Këshillit Kombëtar Shqiptar në radhë parë, në radhë të ditë. Atëre, presim disa çaste pasi ka një... Atëre, jemi sërish bashkë se pati një ndërprerje, zoti Mustafi, lutem edhe një herë. Se flamuri kombëtar shqiptar është flamuri i lirisë, flamuri i drejtësisë e flamuri i barazisë. Patur këtë parasysh në vitin 2022, kam respektuar vendimet e Këshillit Kombëtar Shqiptar dhe obligimin moral për të shënuar këtë ditë të rëndësishme për shqiptarët edhe të Luginës së Preshevës, me çfarë për herë të pesë kam qenë pjesë e procesit kundërvajtjes, se cili ka ndodhur 45 km më larg nga vendi ku ka ndodhur ngjarja, e as më tepër që dyert e para jam dënuar në Bujanos, dyert tjera në Vraj, në Kas, për herë të pesë jam dënuar në Vladishki Han, me që farë bëm pesere, po kjo nuk më ndodhë dhe të muaj. Kjo i ndodhë dhe kryetarit bashkisë lokale të Rnomësit, kjo i ndodhë dhe kryetarit bashkisë lokale në Raovis, kjo i ndodhë dhe shumë liderve të tjerë të cilët e respektojnë që në ditën e shënuar të 28 nëntorit, ditës e flamurit, ditës e Republikës së Shqipërisë, të ngrisin flamurin për të festuar dhe shënuar këtë ditë të rëndësishme për gjithë ne. Dënimi në çfarë konsiston? Po, fillimisht nëse marëm në vitet fillestare, kemi dënuar për shkak se kemi ngritur flamurin e një shteti tjetër, e që nuk kemi respektuar protokollet shtetërore të si bëhet ngritja e një flamurit të shtetit tjetër. Së fundmi jemi dënuar pse nuk e ngresim edhe flamurin sërb krahas flamurit kombëtar. Me gjitha të kundërvajtjet për persona fizik, kon nga 5.000 deri në 25.000 e 50.000 dinar, për deri sa për personat juridik, se këtë rast edhe personat juridik, institucionet, subjektet juridike denohen, për deri në 500.000 dinar.
Megjithatë, përderisa është hera e pesë, kjo gjë nuk ju ka ndalur. Jo, ashtu që shqiptarët me marshin protestues për dinjitet dhe identitet nuk do të dorëzohen, nuk do të nështruhen, njëjtë shqiptarët e Luginës së Preshevës nuk do të heqin dorë nga vetë ekzistenca aty e tyre. Nuk do të heqin dorë nga ajo se çfarë janë, sepse pavarësisht që Serbia nuk e nderon të ndryshmen e nuk e nderon tjetrit, ne këtu kemi qëndruar gjenerat pas gjenerate, dem pa dem, dhe do të qëndrojmë prapë dhe do të kërkojmë që ajo çfarë është për ne, ajo çfarë na takon me ligjet pozitive në Serbi, ajo çfarë na takon me drejtën ndërkombëtare, ta realizojmë deri në fund. Shqiptarët e Luginës së Preshevës janë të gatshëm të përdorin të gjitha mjetet demokratike për luftuar për drejtat e tyre dhe nuk do gjenzohen para një pushteti diktatorial e të apartheidit të Serbisë. Edhe diçka e fundit. Flamuri kombëtar nuk lejohet të ngrihet në asnjë, le të themi, nga asnjë nga komunat shqiptare në brendësi në territorin serb. E para që shteti i Serbisë është i vetmi shtet nga ish Jugosllavia i cili e ende edhe më tej me ligje ndalon përdorimin zyrtar të flamurit kombëtar. Gjitha shtetet tjera e kanë lejuar, gjitha shtetet tjera dhe jo vetëm për komunitetin shqiptar, por gjitha komunitetet tjera. E dyta që në komunat tona, në Preshevën e Medvedit, nuk valon flamuri kombëtar. Mund të valoj vetëm ditën e 28 nëntorit, po jo edhe ditëve tjera, ashtu siç është praktik gjithandaj. Që komunitetet identifikohen, gjithandaj aq më tepër kur kemi të bëjmë me autokton, kur kemi të bëjmë me pakicë kombëtare, e cila madje ka disa marrëveshje që nga viti 2001, e cila ka pasur një krijim ligje të veçantë, duke kërkuar që bashkia ndërkombëtare të zgjidhë statusin e saj juridiko-politik. E qartë, ju falenderoj shumë zoti Mustafa që ishit na dy CNN. Faleminderit për kontuaj. Që te adresohemi edhe Shqipërisë, sepse vërtet konsiderojmë që ka mungesë informacionesh atje në Shqipëri dhe ju jam shumë mirënjohës për këtë mundësi. Nuk do të ndalemi asnjëherë dhe ju falenderojmë shumë që ju gjeni kohën që të na informoni se çfarë dhe si është realisht jeta në komunat shqiptare në Serbi. Faleminderit. Para jush, para vëllezërve dhe motrave tuaja, bashkëmoshatarëve tuaj, barazhe dhe të mëdha, ju ka vendosur ju para një përjashtimi real, social,
ka errësuar. Me kompleksin e politikave të ti, mundësit ëndrën tuaj. Por kjo do thot të ardhmen e këti kombi. Si mjet, shkollat u hapen me 350.000 nxënës të ulur në bangot e tyre. Nga 630.000 që ishin ata 11 vite më parë. Kur në njëherë në historinë e këtij kombi nuk ka ndodhur një përgjysmim dramatik si që ndodhi në një dekadë i trive në Shqipëri. Në qofë se bëhet fjalë për ndërtimin e të ardhmes, ndërtimin një të ardhme për një shoqëri dhe për një vend, është ëndra e çdo trijut, është rësia ëndrave të trive të këtij vendi dhe këtij kombi. Por në fakt, shpesh ju ndigjoni të thoni që ky regjim ka vra shpresën, më shumë se aq, ka vra ëndrën. Ka vra ëndrën sepse ju, vajza dhe djemë të menqur, konstatoni se në vendin tuaj, në qytetin ku banoni, është e pamundur të mendosh se mund të ndërtosh folen e familjes, se mund të ndërtosh shtëpizën e projekteve tua, se mund të mendosh që me idet, me mendimet, me studimet, të ndërtosh në këtë vend një të ardhme të ndritur, një të ardhme që meriton. Është e pamundur, sepse ka ndodhë diçka e të mërshme me Shqipërinë. Në Shqipëri, këto vite, a ju që quhet shtetë ligjorë, që përbën një garanci për të gjithë qytetarë dhe vëmëtarinë e tyre, është zëvendësuar me narkoshtetin, me pushtimin, me drogën, me fuqinë e drogës, fuqinë e krimit. Njëzet vite më parë, lexoja një studios shumë të njohur, i cili sot nuk është ma filozof, historian, sociolog, Samuel Huntington. Dhe ai libri i tij për diktaturat, kur e lexoja,
më bën të përshtypje në një aspekt, sepse ky dietar i shquar pasi klasifikonte diktaturat naziste, komuniste, teokratike, e katërta mobokracia apo diktatura e bandave. Huntington, njëri me dije shumë të thella në të fush, vlerëson të më të keqen. Kemi ndjekur një pjesë nga ky video mesazh që kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha po përcjell të rinjve të forumit rinor të Partisë Demokratike, të cilët janë aty në selin e Partisë Demokratike për të dëgjuar kryetarin e tyre, dhe këtu ne kemi ardhur në fund të ditarit të pasdites në A2CNN. Për të tjera zhvillime ju mund të na ndiqni në faqen tonë të internetit a2cnn.com, por më pas në orën 19 do të jetë edicioni qendror i lajmeve me Andin Uraj. Ne rikthehemi sërish nesër në orën 16 së bashku. Mirupafshim.